Imre ma gjithë dhe të nderuar të lishikues, jemi rikthyer në këtë të martë, si çdo të martë në mbrëmje në Repolitics për të vjuar me aktualitetin. Në fakt, sot do të andajmë emisionin në dy pjesë. Në pjesën e parë do të fokusohemi tek ajo çfarë është dhe shqetësimi i qytetarëve të paktën nga shifrat e raportuara sot me COVID-19. 36 raste të reja duke shënuar ditën me rastet më të shumta, por pyetja që besoj do kemi kënaqësinë të marrim përgjigje sot nga ekspertët e fushës është a duhet të shqetësohemi dhe nëse do të kemi raste të ngjashme, pra ditë të ngjashme me kaq shumë raste, mbi 30 raste apo dhe më shumë, a do të shkojmë sërish drejt izolimit apo jo? Këto janë dy pyetje që padyshim çdo qytetar, çdo person i ka bërë sot, ndërsa ka dëgjuar lajmet se 36 persona janë të infektuar. Edhe numri i testeve ka qenë shumë i lartë, mbi 350 teste të kryera sot. Po doja ta nisim më njëherë me tabelën. Kjo është tabela për ditën e sotme, rastet e reja, si që thash, janë 36 të testuar në 24 orët e fundit, janë 359, nërsa në total të infektuarit janë 1299, por duhet të padur parasysh se janë 960 të shëruarit pra të shëruarit nga numri 1299. Pra, ata që janë aktiv sot janë pak, nuk janë shumë. Megjithatë, pyetja sot që lidhet ka të bëj me pse kë numër ka që i madhë persona është dita e parë që ne shënojmë një shifër ka që të lartë, 36 persona, ka ardhur për shkak të hapjes apo ka arsye të tjera. Do të kemi mundësi që me dy ekspert, me dy personalitetet të fushës të mundohemi ti japim përgjigje këtyre pikpyetjeve dhe këtyre shqetësimeve që ka publiku. Së pari, duhet të prezentoj doktor Plum Piperon, infekcionist. Mirëmbrëmje mirëserde, doktor. Mirëmbrëmje. Kënaqësi që ju kam në studio pas shumë javësh lidhje Skype, po besoj situata është më e mirë tani, pavarësisht shifrave. Është edhe për mua, për çdo specialist që studion tuaj. Faleminderit. Gjithashtu kam të ftuar doktor Ilir Ali Mehmetin, epidemiolog. Mirëmbrëmje mirëserde. Doktor, edhe për ju e njëjta gjë, kemi bërë lidhje pafund, po na është shkruar mundësia dhe jemi në rregull me këtë hapësirë edhe në studio. Ndërkohë, më vonë, pak më vonë do të kemi një lidhje Skype edhe me doktor Kita Sallabander nga Madridi, pasi në Spanjë është vendosur sot që maska do të jetë me detyrim për gjithë shtetasit, pavarësisht le të themi situatës së përmirësuar edhe në Spanjë. Pse le të themi kjo qasje, do të mundohemi ta kuptojmë me doktor Sallabander nga Madridi. Doktor Pipero, ta nisim me ju. 36 raste, duhet të shqetësohemi apo jo? Natyrisht është një fakt kokfort i cili duhet analizuar dhe pastaj natyrisht duhet vlerësuar nëse duhet të shqetësohemi apo nuk duhet të shqetësohemi. Me njëherë më vjen në vëmendje numri 36, 359 apo 36 teste të marra, diku dhe po të shikojmë pozitivitetin e mostrave të marra, apo rastet që rezultojnë pozitiv nga mostrat e marra, kohët e fundit luhatet nga 5-10%. Pra kjo është ecuria. Pra plus minus pozitiviteti i mostrave është 10%. E kam thënë edhe një herë tjetër, madje ndoshta kam thënë disa herë, që duke qenë se strategjia jonë është gjurmim i rasteve me klinik dhe gjurmim i kontakteve të afta, ma di dhe kontaktet kontakteve, naturisht neve kemi pozitivitetin më të lartë, po jemi gjithnjë pranë vatrës, jo vetëm për ta identifikuar, po edhe për ta izoluar dhe për të ndërprerë zinxhirin e mbështetshëm të transmetimit. Pra në këtë aspekt, pikërisht në këtë aspekt, mua nuk më shqetëson. Si specialist, nuk më shqetëson, sepse natyrisht neve jemi le të themi në gjysmën e dytë të gjysmës së dytë të epidemisë në vendin tonë dhe numri rasteve. Jemi në mes të fazës së dytë, po thoni. Po, jemi në mesin e fazës së dytë të epidemisë sipas këndvështrimit tim dhe natyrisht që sa më shumë kontakte të testohen, sa më shumë numri testeve shtohet, aq më shumë kemi edhe rastet pozitive, pra është relative kjo në opinionin tim. Dhe kur flasim për sa shqetësuese është këtë numër rastesh duhet të analizojmë sa nga ato kanë qenë me klinik, sa ato kanë qenë kontakte, sa ato janë shtruar në spital, sa nga ata që janë shtruar në spital janë të rëndë, sa nga ata që janë të rëndë janë kanë kaluar në shërbim e terapisë intensive dhe pastaj të themi që po, kjo është vërtet shqetësuese. Dhe unë mendoj që nuk është rastësi ky numër
në opinionin tim, po dhe në vëmendjen e specialistëve, është i pritshëm mbas hapjes, besoj edhe pse hapja apo lehtësimi apo heqja e masave kufizuese ka shkuar me fazave, unë besoj që jemi pikërisht në atë 10-14 ditën e famshëm që përkonde me periudhën e inkubacionit. Pra, në këtë aspekt, unë besoj fort që ka lidhje dhe me lehtësimin e masave dhe ishte një numër i pritshëm. Por, për mua, është relativisht shqetësuese numri i shtuar i rasteve të shtruara në spital. Në qartë. Sa janë aktualisht të infektive? Po janë diku 40 ose 41 raste, besoj që duhet jenë shtruar dhe 3-4 të tjerë në mos se kanë qenë në proces, ndoshta është pak më madh, por duhet kemi konstatuar edhe kanë dalë raste të shëruara sot nga spitali. Po? Pra nuk e di ta them saktësi sa mund të, por diku rreth 40. Ky është një numër i lartë sepse rrduhet. Mos gaboj doktor edhe në kulmin e pandemisë jo, nuk e kemi patur. Në kulmin e 50 veta ka qenë jo, mos gaboj. Kemi pasur 89, a, 89 ose 79 mos gaboj, por rreth 80 mos më shumë plus minus raste të shtruara. A di dhe këtë në konsiderat që pjesa me madhe tyre ka qenë raste të rënda, apo mesatarisht të rënda në spital. Kurse tashmë, midis tyre, një pjesë të konsiderushme i kemi në rikuperim me sipër, por të mos harrojmë që kemi 6 veta në terapi intensive. Kemi një rast të qindë të buar, apo tekst të buar, sot që është një, do të thosha, një arritje. Kemi raste të shëruara gjithashtu. Doktor, këto raste të reja në spital, i përkasin ditëve të fundit, apo janë kanë ditë aty? Jo, jo, janë të ditëve të fundit. Janë të ditëve të fundit. Pra, në këtë aspekt, unë do të thosha që për ne, bluzat e bardha për specialistët duhet të vazhdoj i njëti impenjim, i njëti përkushtim, i njëti shërbim, i njëti profesionalizm, do thosha me të njëtin, sigur dhe një të smur të kemi të shtruar në spital, ndërkohë që është shumë e rëndësishme për qytetarët të mos shkujdesen, të mos e ulin vëmendjen, të mos e ulin vigjilencën. Është shumë e rëndësishme të na mirë kuptojnë kur themi që virusi vazhdon ende të qarkullojë në vendin tonë. Pra virusi vazhdon të jetë midis nesh, sa kohë të jetë midis nesh dhe sa kohë ne të jemi të shkujdesur, do thoni ju çfarë shkujdese? Po shkujdesja është të grumbullohemi bashk kur jemi më afër se 1 metër, të mos përdorim maskën, të rrim e të bisedojmë me gjatë aty në anë të rrugës, ku do nëse ke dyqani, të mos vendosim maskën kur hym në mjedise publike, të mos të mos respektojmë distancën. Pra janë disa të mos kemi kujdes për higjienën e duarve. Janë disa masa të cilat në këtë periudhë të heqjes së masave shtrënguese apo të hapjes totale duhet të jenë më shumë në vëmendjen tonë për të mundësuar që ajo që e kam thënë disa herë, edhe nëse ekspozohemi, koha e ekspozimit të mos jetë e gjatë, të jetë mundësisht një kohë ekspozimi e shkurtër. Një kohë ekspozimi e shkurtër, ndërkohë që virusi, besoj do ne thot doktor Iliri më pas, është ulur transmetueshmëria, pra është ulur ai koeficienti. Virulenca. Është ulur virulenca, është tjetër gjë, virulenca ka të bëjë me gravitetin. Gravitetin, po. Po në këtë kohë kur këto dy, do thosha un indikator të rëndësishëm të virusit janë përmirësuar dukshëm në favorin ton, po të kemi në konsiderat kohën ekspozimit më të shkurtër, ose respektimin e distancës, ose vendosin e maskës kur nuk e respektojmë dot distancën, na mundsojnë që në vend që të smuremi, pra në vend që të marrim një dozë popullorçe më të madhe virusit, të marrim një dozë më të vogël, madje edhe të dobësuar, dhe në vend që të smuremi të mundsojmë përfitimin e imunitetit. Pra, në këtë këndvështrimi them që jemi në një fazë kur duhet do e mos të vazhdojmë të jemi të kujdesshëm. Okej, okay. Doktor Ali Hemedi, çfarë po ndodh së pari me këto numra? Pse këto numra dhe a ka lidhje rritja e numrave edhe me atë që ne e kemi hasur si fenomen edhe me ato grumbullime apo tubime pa dashur të hyjnë në arsyet e, por fakti që shumë njerëz, 100, 200, 300, nuk e di sa kanë qenë, janë mbledhur para 2-3 javësh në kryeqytet, mund të ketë ndikuar në këtë rritje të rasteve apo jo? Tërë, po e marë me, se këtu ka disa pytje. Pytje së parë, pra sot, pse 36, profesori sa po e përmëndi, 36 është numri më i lartë që kemi pasur, por edhe 359 teste në ditë është numri më i lartë që kemi pasur. Dhe në qovë se indikatori i cilësisë OBSH-s është 10% ose më pak, kjo është fiks ke 10%. Që do të thotë, po të kishim pasur bërë më shumë teste dhe ndoshta në ditët në vijim do kemi numrat të larta testesh, do gjejmë sërish numrat të larta rastesh të reja.
vetë rast i ri nuk na shqetson shumë. Na shqetson klinika, pra na shqetson sa për tyre ka nevoj për hospitalizim, sa për tyre shkojmë për shërbim intensiv. Ju e garantoj unë që nuk ka nevoj të të vi një person dhe të të bëj tampon dhe të gjej pozitiv në qofë se ti e rënd, qofë se i smur rënd, ti ke shkuar vet në spital dhe i e bërë vet për shërbim intensiv, nuk ke qëndruar në shtëpi kur ke nevoj për shërbim intensiv. Dyshoj që, dhe ne vejmë re që të shtruar direkt në intensiv, apo jo profesor, mbas gjetjes rast i ri direkt me njëherë të jetën ditë në intensiv, në këtë trajektore si kur nuk ka. Pra, qëndrojnë... Një rast nga interni, pra, jo si në Mars. Në Mars kishte daljen, sa po zbuloje, kishte mundësin të shkoje direkt në intensiv. Pra, ka një shumë diferencë kjo. E para. E dyta, përsa përket pytjes që mbët, përsa përket tubimeve. E ju përmendu 200-300, po leta zëmë 2000 po 3000. Do e qartë. Grumbullimeve të njerëzve. Grumbullimeve. Që kanë qenë në mënyrë të shkujdesur, pa asë një loj masë e mbërse. Për çdo një person që ka qenë atë tubim, ka qenë edhe 1000 të tjerë në përkafenera. Pra, është shumë e vështirë nga ana epidemiologjike të thuash që ishte vetëm çështja tubimit, kur jeni në mes të një diçkaje ku njerëzit po shkujdesen, si thot profesori, në mënyrë masive kudo. Pra, këtë mund të na thonë vetëm personat që po bëjnë hetimin epidemiologjik, që bëjnë një pyetje klasike, hetimi, pra ku je ekspozuar. Në qovë sa tona dalin dhe na thonë që këto raste janë me të vërtet raste tubimi, apo kafeneje, apo infekcione spitalore, sepse ne kemi shumë... Po mund përcaktohet? Dhe infekcione spitalore. Êshtë mundur me hetime epidemiologjik? Kontaktet, pra neve këtë bëjmë, pra momenti që dikush është pozitiv, ti kërkon kontaktet ku ka qënë, ku ka lëvizur dhe qëfar ka bërë. Në qatë. Pra është pikrisht ajo gjëja që bënë. Këtë informacion kuptohet nuk e kemi, sidomos nuk e kemi për 360 vetë në çdo ditë, nuk kuptohet që është informacion shumë voluminos këtu për të mbledhë, aqë më shumë për të përpunuar, por dyshoj shumë që këto janë raste vetëm tubimi. Sepse, dhe njëherë, është një fraksion shumë i vogël i popullatës që ka qenë këto tubime, ndërkohë që fraksionet shumë të mëdha janë shkujdesur masivisht, siç mund t'i shohim, dalin sot tani në rrugë jashtë kësaj studio dhe do shohim qindra njerëz kudo që kanë harruar masat e distancimit. Le të themi gjërat hapur, doktor. Jeta është kthyer normale, të paktën në mënyrën se si ne e qasemi çdo aktiviteti të përditshëm. Përveç disa aktiviteteve që ende vijojnë të jenë bllokuara, pjesa tjetër është normale. Po kë normalitet, a duhet na trëmb apo jo? Duke patur parasysh numrat e sotëm, se kjo është çështja. Numrat e sotëm janë numra që ne duhet i konsiderojmë në disa aspekte. Spari, ka një korrelacion të drejtë ndërmjet numrit testeve dhe numrit rasteve të reja. Kjo është direkte. Pra në qoftë se ne do bëjmë më shumë teste, do gjejmë më shumë raste. Sa më shumë raste, shumë më shumë. Do ta gjejmë vetëm momentin kur të kemi bërë aq shumë teste saqë ky koeficient, kjo përqindje që ta profesori 5 deri 10% të fillojë të bjerë. Aty do kemi kuptuar që kemi kapur majën. Për krahasim, Maqedonia që po e marrim si rast pse ka shumë raste, në 10 ditët e fundit dita më e keqe ka bërë 800 testime. Dhe dita më lartë ka bërë rreth 1260 testime në ditë. Pra, në qovë sa ta bëjnë 8 fish më shumë se ne, nuk kam do një që ditë madhe që të gjenë 7 apo 8 fish më shumë se ne. Oke, kjo pra... Një da gjë më ndonë dhe kene. Kjo vjen, pra, ju po thonjë që testimet janë kanë qenë në numër të ullët, për momentin, dhe duhet tjenë më të lartë, se Maqedonia që ka 2 milion banorë dhe ka këtë nivel testimi... Varet nga strategia, pra, në qovë se ne ndjekim strategjin e rasteve klinike, si që përmend profesori, nuk kam do një interes shumë të madhe që të shkosh dhe të bësh testa dhe të gjesh shumë persona pozitiv, por që s'kan asnjë lloj simptome. Duke marë parasysh që janë letësisht ose më pak infekcios se personat që janë simptomatik, personat e smur. Dhe në këtë situatë këtu, po të vini re, në rastin më të lartë të Maqedonisë, gjetën 180 raste pozitive në një ditë, dhe vetëm 3.3% atyre, pra 5 vetë, ishin simptomatik. Pra, sensi gjetës e 175 të tjerve, është i është një fryrje numrit, por jo në një element i madhë klinik. Pra, duhet i shojmë të gjitha halkat bashkë. Aspekti kryesor është përdorimi burimeve spitalore. A janë këto burime spitalore duke u përdorë në mënyrë që të quhen të përmbytura, pra të bllokuara. Deri më sot kjo nuk arrit, kjo ka qenë një punë stërmadhe, një fort madhor, që si jemi në këtë fazë, dhe që nuk e kemi arritur kur. Keni bërë dhe një mbledhje sot, doktor, apo jo? Çfarë ishte mbledhja sot me ekspertë infektivit?
Jo, me ministren. Ishte një takim me ministren, ministren për të vlerësuar, për të parë situatën dhe për të marrë një mendim nga neve si klinikës se si është situata. Pra, ishte një interesim të thosha unë mëse normal i ministrës dhe ku pronësuan të gjithë mjekët e pranishëm me... Po një lloj shqetësimi është shprehur sot edhe publikisht. Po natyrisht, natyrisht ardhja e ministrës, shtimi i rasteve pozitiv, shtimi i rasteve në spital, është një lloj shqetësimi dhe neve po e themi këtë gjë. Por varet nga këndvështrimi, në qoftë se në fazën e parë të epidemisë në vendin tonë, ditë e para, testoheshin, këtë unë, 50 veta, delin pozitiv 4 veta, ato 4 veta shtroheshin spitarë, se bëshin tërmë me klinikë. Në qoftë se më pas testoheshin 100, delin pozitiv 50, 25 shtroheshin spitarë, të themë. Pra, po thuaj se në mënyrë të vazhdushme, gjysma e personave që rezultoni ishin me simptoma klinike dhe shtroheshin spitarë dhe një pjesë të tyre mjaftë të rëndë, të thosha. Tashmë, po ta shikosh, neve kemi 36 raste dhe besoj duhet jenë 5-6 të shtruar brenda ditës sotshme. Nuk e di saktësisht sepse është në dinamik. Pra i bie ta zëm 6 herë më pak të shtruar në spital. Okej, po nëse ne shkojmë me shëronim me 5-6 të shtruar në ditë, brenda 10 ditëve kemi 60. Neve duhet të presim 3-4 ditë për të parë efektin real të lehtësimit të masave apo të hapjes totale për të shikuar dinamikën e shtrimeve në spital. Ndërkohë, korelacioni që përmendi dhe doktor Iliri, pozitiv rast me klinikë dhe rast i shtuar në spital, ka bën diferencën për të pasur shqetësimin. Natyrisht, në angreve mëndje neve duhet dojë mos të rikujtojmë qytetarët që virusi vazhdojnë që akumon dhe kujdesi duhet jetë i shtuar për kundrazi jo të jemi të shkujdesur dhe me këtë duhet të mbështes fort konstatimin e doktor Ilirit për fjallë vjen në këtë në restorantet, baret, kafet, njërësit në tonë, nuk duhet jenë shkujdesur. Për kundrazi, lokalet, restorantet, duhet dojë mos të respektojnë protokollet, është e dojë të rushme të zbatojnë protokollet. Doktor Ilirit duhet e këtë lezuar, për lezuar një studim të kove të fundit të bënd të krasimin ku transmetohet dhe ku mund transmetohet më shumë viruset, ku është rreziku më i madh. Dhe po ju them, restorantet ishin një nga vëndet ku transmetimi ishte më i mundshëm, më intensiv dhe në mënyrë të pakuptueshme. Ma dje, diskutonin dhe qarkullimin e ajrit, tendencë e qarkullimin e ajrit brenda tyre. Por t'i kthejmë asaj që duat të them raportit pozitiv, pra të testuar pozitiv me klinik dhe të shtruar në spital. Nisur duke në parë këtë raport, ndaj dhe ka 2-3 javë që kam këshilluar, sugjeruar, që tamponet kryesisht të përdoren për personat që kanë klinik. Ndoshta dhe për kontaktin shumë të afërt, shumë të ngusht, Që kanë klinik, janë kanë shenja, si janë kanë simptoma. Pjesa tjetër, natyrisht është e rëndësishme, i vlen shumë statistikës, por nuk na vlen neve për klinik, ose nuk i vlen klinikës. Dhe nëse nesër do mundësohet një studim seroprevalence që besoj do të bëhet, neve do të jemi me këmbë në tokë për të thënë Shqipëria ka qenë ekspozuar kaq, kaq i bie të jenë të imunizuar, kaq i bie të jenë përsëri të riskuar, dhe kjo do jetë strategji që do ndjekim për më tej nëse do kemi një rikthim të virusit, nëse do kemi një vazhdimësi të tij, apo nëse do kemi rikthim të virusit. Pra çfarë strategji do ndjekim? Ndaj dhe unë, po të them që pavarësisht numrit të shtuar të rasteve ditë e fundit, nuk besoj dhe ma dje do të thosha, nuk e mendoj kur që do kemi këthim mbrapa, por kjo nuk do thot... Këthim mbrapa në izolim? Po pra, kjo nuk do të thot qytetarët pse tha plumbi nuk do ketë këthim, të jenë të shkujdesur. Sepse situata është ajo që do të mësojmë shumë se sa të shmendon plumbi apo Iliri sot. Pra situata do të mësoj jo vetëm neve, por dhe më gjërë sa kaqë. Ndaj them që jemi në kohë për t'ju thënë qytetarve kujdes, virusin vazhdore qarkullon më i dobësuar, por qarkullon. Pra ndaj duhet jemi më pak të ekspozuar dhe mundësisht të zbatojmë ato këshilla që ja u kemi thënë për ditë, vazhdojmë t'ja u themi, ndoshta i mërzisim, por detyra jonë nuk është t'i mërzisim, detyra jonë është t'ja u rikujtojmë, sepse është e rëndësishme t'ja u rikujtojmë që duhet kemi kujdes, por nuk besoj kur se do t'kemi, nuk e dyshëron asnjëri, por se do kemi
këthim mbrapa, ma dje, mua nuk më shkonë më në fare. Ka një gjë, s'ka ndryshuar, doktor, dhe ky është dhe komplimente dhe për ju të dy, që ka bien raste, s'ka raste, e kërkesat e publikut për ju janë shumë të larta, mesazhe vjojnë të vinë, sepse kemi vënë një numër, po e nis me një përshëndetje, respekt për mjekët, i kemi brillant, thot një qytetar. Ai përmend dhe faktin se kam qenë tek pazari i ri në një bar, thot, dhe ishte plot. Unë me mask, por pothuajse të gjithë pa mask. Kush kontrolli i bashkisë për lokalet, mjekët lodhen etj. Po, kjo çështje e maskës tani si është kjo, doktor? Dëgjoj. Ta ndajmë një herë mirë, është maska apo jo? Jo, tash unë e kam thënë 2-3 herë që në fillim të kësaj epidemie, për fat keq, udhëzimet e OBSH-s dhe do thosha vlerësimi tyre nga shtetet ndryshme ka qenë ndryshme. Udhëzimet e OBSH-s shpesh ka qenë kontradiktore. Dhe unë personalisht disa herë kam qenë dhe vazhdoj të jem jo në një linjë me ato, madje do thosha për mua i kam kritikuar, sepse duhet ishin jo vetëm më të vëmendshëm, duhet ishin më të kujdesshëm dhe duhet ishin jo shumë udhëzues, më shumë duhet ishin urdhërues, sepse ajo është qeveria e botës në përmenaxhimin e një pandemie. Sa i takon maskës personalisht, kam mendimin që duhet do e mos të përdoret në spitale, duhet do e mos të përdoret mjedise publike, duhet do e mos të përdoret nga personat që kanë dalë pozitiv dhe janë në shtëpi të izoluar, duhet do e mos të përdoret nga ta, duhet do e mos të përdoret në grumbullim e njerëzish të detyruara, të nevojshme, të panevojshme është punë e tyre, por kur ti nuk mund të ruash distancën që tjetë së paku një metër, thonë specialistë, për një metër gjysmë, po themu parë, në qofë se nuk ruan dot këtë distancë, duhet do e mos të avendosësh maskën, prandaj dhe është e obliguar, do të shumë maska, ta kesh një maskë në gjepë. Nuk është, ore, takove vllajin, këtë 3 muaj pa e takuar, nuk rrit do 2 minuta, do rrish 10 minuta. Është kjo koha ekspozim që ja kam thënë kaq herë dhe vazhdoj ta them. Pra, në qofë se ti s'rrit do 2 minuta dhe do rrish më shumë, vërë e maskë, se së kushton asgjë. Pra, kur kontakti është më afërt se sa 1 metra dhe më afërt se sa 1 metër, 1 metër gjysëm, dhe koha është më shumë se 5-6 minuta, 10 minuta. Është katërsipërisht e vërtetuar tashmë që edhe nëse nuk ke simptoma, edhe nëse nuk të shtin, edhe nëse nuk o litesh, po thjesht bashkë bisedon, mjaftojnë 14 minuta që po ta kesh atë virusin të transmetosh bashkë forcit, në qofë se jenë të distancën më të afërt se 1 metër gjysëm, sepse edhe gjatë të folës dhe lëshojmë shumë spërkla të cilat gjithashtu transmetojnë virusin. Prandaj është e domosdoshme, kur nuk ruajmë do distancën, do e mos duhet vendosim maskën. Pastaj, që të vendosësh maskën, të jesh me të të shoqe, ose me fëmijën, me cilë t'jenë shpi, të dalësh në rrugë, të ecësh rrugës, të ecësh në pyll, të ecësh ku diun në bulevard, të ecësh tu, dhe të vendosësh maskën në rrugë, unë kam qënë, jam dhe do t'jem kundër vendosës saj, sepse në opinionin tim nuk të mbron. A, në qofë se del një vendim, i cili thot, për 1, 2, 3, 4 arsye maska është e detyrueshme, duhet vendoset, atë vendim duhet ta respektojmë, nuk mjafton, aty nuk vlen më këshilla ime. Aty është vlen respektimi i vendimit. Doktor Iliri, përsa i përket maskës, sepse ka i konfuzion, ne pas pak, kur të bëjmë lidhjen me doktor Sallabanën, do të mësojmë se aty është vënë me gjobë. 100 euro ka është gjoba në rast se qytetari nuk vendosë maskën në publik. Okay. Por, tani... Në publik është tjetër gjë. Në publik, thua të atje. Gjithë atë në publik. Në ambjente publike është diçka tjetër, me grumbullim dhe në rrugë me distancë të ruajtur është diçka tjetër. Po, mos të ndryshë. Ta thash, kur të duhet me Spanjë, do të mësojmë se qëfar bëjnë Spanjë. Deklarata e fundit, sepse organizata botërore, si ta profesori, i ka ndru një... I ka bërë si... Por e fundit është që nuk ka prova konkluzive për efektivitetin e mbajtjes së maskave nga personat të shëndetshëm në ambjente komunitare. Personat shëndetshëm, ambjentet hapura, me distancë të ruajtura, nuk ka prova që maskat jetë efektive. Pra kjo është që po përmend profesori. Por ka grumbullim, por është një ambient i mbyllur, sidomos qofse është një ambient e zemë spitalor. Dhe ky është detyrim, ky nuk ka asnjë diskutim. Madje edhe ky diskutimi që nis transporti publik
jo me maska, jo pa maska, unë do thoja që tashti jemi në një shoqëri ku neve mund të zgjedhim si konsumator. Exact. Ne si konsumator, edhe për t'ju përgjigjur personit që kishte shkruar aty mesazhin, pra në qofse pash një lokal të tillë që nuk respektojnë distancat, ku janë afër etj etj, jam unë konsumatori që kam dorë, mos tulem në atë lokal. Bëj 100 metra më tej dhe shkoj një lokal që po i respektojnë masat. Pra kjo është për shëndetin tim. E njëta gjë dhe transporti publik. Pra nëse unë do shoh një autobus para meje, i cili është i mbushur në mendimin tim tej kapacitetit të caktuar shëndetësor, se ligjor dhe shëndetësor janë dy gjëra të ndryshme. Tej kapacitetit shëndetësor nuk hipi. Ose e evitoj, ose mundësisht të hec që është akoma më e shëndetshme. Kështu që ta forcojmë një çik edhe sjelljen qytetare ndaj kësaj. Pra nuk është një diçka që ç'ti bëj un tashti, ky lokali ka shumë njerëz dhe un duhet ulem se s'bën. Jo, mos ul, hik shko diku tjetër. Ndaj vazhdo një shëtitje. Ndaj prevalon. Jo, një pyetje që vjen për shkak doktor që vjen nga Berlini. Mi mbrëma thotë doja të pyesja doktorin këtë situatë si ka mundësi që në Shqipëri nuk është bër vendosja maskës së detyrueshme në vende publike, dyqane, markete, farmaci, si në shumicën e vendeve të Evropës. Askush nuk e ka thënë të mos përdoret, askush nuk e ka thënë dhe nuk e thotë të mos përdoret maska në mjedise publike. Madje sa po thash që edhe atje ku ti nuk ruandos distancën, duhet doje mos vendosësh maskën, edhe në rrugë po ti jesh. Më kupton? Pra, në mjedise publike vazhdojmë ta themi. A është e detyrueshme apo s'është e detyrueshme në momentin që hiqen masat, përgjegjësia kalon është e tëra individuale. Ajo që tha doktori Liri, e shikon që të rrezikohet shëndeti, shmangu, sepse ti, neve jemi qenë të ndërgjegjshme, dhe kjo është e rëndësishme. A duhet bëhet e detyrueshme? Unë besoj që e detyrueshme është, më mori një punojse sot nga një call center, më duket ose fasoneri, edhe më tha, unë jam e smur, kam 1, 2, 3, 4 gjëra, dhe nuk mund ta mbaj maskën, po më preshtoj nga puna. Të lutem më ndihmo, se ato shumë nga qytetarët mendojnë që po e tham neve këtu. Po, është vendosur, është e bërë. Po. Dhe i thash, dëgjoj, zonjë nderuar, unë jam mjek. Po. Dhe unë e di se sa vuajtëse dhe e lodhshme është mbajtja e maskës 5-6 orë, 7 orë, 8 orë apo 4 orë në spital. Pra, nuk është e thjesht, nuk është e lehtë. Ka dhe maska pasojat e saj. Mos të them që pjesa më e madhe e jona, e mjekëve, është me dhimbje koke që unë e lidh me përdorimin e maskës se vjen nga hipooksigjenimi. Dhe është, por është e detyrueshme sepse më mbron mua, mbron dhe tjerët. Prandaj duhet dojë mos të mbahet. Ndaj ju them, në vende publike, në mjedise ku ka shumë punëtorë, në mjedise të mbyllura etj. Edhe jashtë, në mes të sheshit, nëse nuk ruan dot distancën dhe do të qëndrosh mbi një orë, a mbi gjysmora, mbi 20 minuta, duhet dojmë mos vendosur maska. A do bëhet e detyrueshme? A është nevojë të bëhet e detyrueshme? Unë besoj fort që dhe kaq sa po themi neve këtu, duhet të mjaftoj për të qenë të ndërgjeshëm dhe për ta pasur një maskë në xhep dhe për ta përdorur atje ku duhet përdorur. Sepse ja u thash, kam qenë konsistent pavarësisht se çka thonë OBSH-ja në raport me maskat dhe sidomos me doresat. Që edhe për doresat OBSH-ja ka dhënë disa opinione dhe dje përfundimisht tha që nuk duhet. Okej, me që jemi te OBSH, doktor, kemi një material shumë interesant sepse është ajo që të gjithë kemi patur merak nga personat asimptomatik, pra ata që nuk kishin simptoma, të cilat ishin bartës të virusit. Dje një përfaqësues e lartë OBSH-s ka deklaruar se jo, nuk është e vërtetë dhe asimptomatikët nuk e përçojnë në virusin ose shumë rrallë janë transportues të virusit. Ndjekim kronikën më njëherë me dy mjekët e nderuar. Organizata Botërore e Shëndetësisë ka deklaruar se asimptomatikët nuk e përhapin infeksionin nga koronavirusi pavarësisht të gjitha qëndrimeve dhe studimeve të kryera deri më tani se janë përçues të virusit. Udhëheqësja teknike e OBSH-s për koronavirusin Maria Van Kerkhove ka deklaruar se është shumë e rrallë që një person asimptomatik të transmetojnë virusin tek të tjerët. Epidemiologja Van Kerkhove përsëriti se koronavirusi përhapet përmes pikave të pushtymës të cilat mund të lëshohen kur dikush shkollitet ose të shtin, dhe persona që janë në dukje të shëndetshme nuk e përhapin spërkla, nuk janë kërcënim gjatë pandemisë. Por megjithatë, shkencëtarët janë të ndarë për rolin e asimptomatikëve në emergjencën e shkaktuar nga pandemia e koronavirusit, duket se deklarata e OBSH-s ka lënë të hutuar shumë studiues, mes të cilëve edhe ata në Itali, të bindur për mundësinë e asimptomatikëve se e përhapin koronavirusin.
Asimptomatikët mund të transmetojnë virusin dhe shumë studime të kryera deri më tani e demonstrojnë atë, tha Antonio Casone, ish drejtori Departamentit të Sëmundjeve Infektive të Institutit të Lartë të Shëndetit. Doktor Iliri, ta nisim me ju, se ju keni bërë dhe një status për këtë dhe e keni parë si një, le të themi, lehtësim edhe në raport me shqetësimet që kanë qytetarët, sepse shumë kemi patur shqetësimin, okay, mund nuk ka koll, nuk ka, le të themi, hund, por mund të jetë pa shenja dhe mund të jetë përçues të i virusit. Kjo është takse, është, le të themi, ky zbulim i fundit është final apo mbetemi në idet që hidhen edhe nga UBSH-ja. Ky në fakt nuk ishte një zbulim i fundit, ky ishte një citim i zonës Fajnkojfe, që thonte, ne kemi të dhëna shumë të detajuara nga disa shtete që po bëjnë hetim epidemiologjik të detajuar. Ato i gjenë rastet asimptomatike, kontrollojnë kontaktet e tyre dhe gjenë që infeksione sekundare janë shumë të ralla. Tani, se çfarë do të thotë fjala shumë të ralla në shifër, nuk e kemi idenë se sa është, sepse ajo nuk e thanë atë moment aty. Ma dje sot ka një këthim mbrapsh të pot zonjës Fajnkojfke. Dhe një kjo, që thot që unë isha në përgjigje të një pytje, nuk jep një përgjigje të gjartë, me stilin e famshëm të bëshës që kemi parë këto muaj. Por nuk ka një deklarat fort që unë nuk doja të thoja këtë gjë. Pra është një diçka e mesit. Çfarë dim ne të sigurt? Dim që një asimptomatik ka një ngarkesë virale pak më të ulët. Këtë e dim. Dhe çon pak më pak. Por jo se nuk mund ta ngjis dot. Pra ky mundsi nuk është zero. Pra mos ta marrim këtë sikur ne tash ta eliminojmë. Sa bëjmë praktike, doktor, kur thoni ka virulencë më të ulët, ç'do të thotë? Pra që ti infektohet dhe kontakti më të ulët, por emeton më pak virus sepse ngarkesa virale që ka ky person është pak më e ulët se një person i cili tani që ta infektoj tjetrin, duhet të jetë më afër, çfarë duhet ndodhë që të infektoj një të shëndosh. Nëse ruajmë distancën, dhe nëse ruajmë higjienën, për cilën kemi evidencën e plot që janë pozitive, pra që na mbrojnë, atëherë neve nuk na bjen diskutimi është apo s'është asimptomatika i tjetrit, sepse e dim që kemi mbajt distancat. Çfarë na ndihmon kjo? Na ndihmon vetëm psikologjikisht. Pra ai paniku mos tjetë më aq i madh, por jo që të harrojmë distancën dhe jo që të harrojmë higjienën. Pra kjo është pikëqyçe. Psikologjikisht na ndihmon, po patjetër që na ndihmon. Ndihemi pak më pak të rrezikuar, por mos të shpengohemi. Ky është thelbi i saj. Ka shumë studime ama që thonë që mund të transmetohet virusi deri në 2 ditë për pare se pacientit të zhvillojë simptoma. Pra, diskutimi Fajnkojfe nuk është i qartë asimptomatik gjithkohon, deri kur është negativ, apo për periudhën asimptomatike deri sa bëhet simptomatik. Kjo nuk është i qartë. Ndërkohë që ka studime deri në 2 ditë për para, dhe piku i madh është 6 deri në 12 orë për para zhvillimit të shenjave të parë. Pra, kemi një kontrastim, por ajo thot nga hetimet epidemiologjike, të cilat themi drejtën, vetëm UBSH-ja i disponon për gjitha shtetet, dyshoj që ka. Ne kemi tonat, por nuk dim për shtetin fqinj. Ajo që duhet të themu në këtë aspekt është paksa ndryshe nga çka thënë zonja e UBSH-s dhe paka shumë në tjetër linjë me çfarë thot doktor Iliri. Në raportin e infeksiozitetit, një person i sëmur për shkak të aktivitetit të shtuar të virusit, se përndryshe nuk do ishte me simptoma, po të kishte aktivitet të pakët. Pra, teorikisht dhe praktikisht infekton më shumë edhe më shpejt. Por po të kemi konstatuar që një person i smur, vetëm në spital apo izolohet në shtëpi se ka koll, ka temperaturë, ka testime, merr masa, vë maskën, në këtë aspekt bëhet më pak i rrezikshëm, sepse merr masat. Ndërkohë që asimptomatiku nuk ka shenja fare, nuk e di që është pozitiv me virusin dhe vazhdon të jetë jo vetëm shkujdesur, por edhe midisnesh, takon më shumë njerëz, rrin më gjatë me ta, emeton më pak viruse, po ekspozohet më gjatë. Pra në këtë aspekt ai vazhdon ta transmetoj virusin, pra vazhdon ta transmetoj. Dhe duke qenë se përgjigja imunitare nuk është asnjëherë e njëjtë në dy persona të ndryshëm, ky asimptomatiku për shkak të përgjigjes adekuate imunitare me të njëjtin virus nuk smuret. Ai personi që e merr me të virus mund të smuret. Pra në këtë aspekt personat asimptomatik janë patjetër transmetues të mundshëm të sëmundjes, madje do thoshë në mënyrë të heshtur,
dhe nuk mund t'i përjashtojmë, po sa mundësi kemi neve t'i identifikojmë. Është ai tha doktor Liri, nuk është e mundur, prandaj e kam thënë që në fillim, në këtë lloj pandemie globale ose epidemie tek ne, edhe doktor Liri që është epidemiolog, edhe unë që jam klinicist, shohim vetëm majën e icebergut, sepse në qoftë se personi nuk është kontakti një rastit smur një, në rastë nuk vjen tek mua ta ankohe 2, në rastë nuk vjen në spital ta ankohe 3, nuk kemi si ta zbulojmë. Doktor, të bëj një pyetje, personat që janë shtruar së fundmi në spital, që janë më rënd, le themi se, ndërsa vinë në spital, janë më rënd sa pjesa tjetër, janë në raport me një muaj, dy muaj më parë, si është gjendja e tyre, çfarë, pra ne kuptojmë ky virusi që ka kapur këta qytetarë në këtë fazë, ka ndonjë veçori ndryshe nga virusi që ka kapur qytetarët disa muaj më parë? Virusi është i njëjtë. I njëjtë, s'ka ndryshuar asgjë. Sëmundja dhe sëmundja është e njëjtë. Kemi thënë dhe vazhdojmë të themi që virusi, po, në opinionin tim, por duhen pyetur specialistët e Institutit të Shëndetit Publik, ndoshta doktor Liri mund të ketë ndonjë të dhënë. Për mua ka rënë transmetu shmëria, pra i koeficienti famë që është një person së murë 2.53 persona, tek neve ka qenë një me 1.8, 1.9, diçka tjil, 1.6, 1.4, ka rënë në një, nuk e disa është ashti, pa ishte në një, duhet parë kjo koeficient, dhe kam thënë gjithashtu dhe e mbështesit dhe specialistët e tjerë, edhe vëndës dhe të huaj, ka rënë virulensa. Pra, sëmundja, nuk është, ose nuk zhvillohet aq grave sa zhvillohen fazat e para të epidemisë. Por, në opinionin tim, ai që smuret, veçanërisht të moshuarit dhe të smurit kronik, smuren ende po një lloj dhe madje do thosha po aq rënd. Po aq rënd, sa 2-3 muaj. Pra, ata që smuren, pra po aq rënd. Me çfarë do të them me këtë? Me këtë dua të them që pavarësisht ecurisë, sepse në fund fundi virusi respirator është ky, me kalimin e kohës bien këto indikatorët, qoftë transmetu shmëria, qoftë virulenca, ai që bien kontakt që nuk përgjigjet në mënyrë adekuate, që ka sëmundje kronike, që është i moshuar etj. Mund sërish mund ta kaloj shumë rënd, madje edhe më rënd se sa çmendojmë neve. Pra me këtë dua të them që duhet mos të kemi kujdes. Doktor, shumë shkurt se do kalojmë publicitet. Te kjo çështje, pra, nga të dhënat virusi është më pak i rrezikshëm apo është njësoj? Është shumë pyetje multidimensionale. Le të themi që në fund marsit ne kishim 58% personave të rasteve aktive të shtruar në spital, kjo me 25 mars. Po. Dhe sot që flasim, në këto 2-3 javët e fundit ka qenë kaluatur nga 8.8 deri në 12.9%. Po. Sot që jemi diku ke 12.9-13% që duke bërë kështu me sy llogarinë. Pra kjo është direkt një zbutje klinike, ha? Po ta shohim, ka më pak njerëz me klinik. Me drejtë thot profesori, përqindja e rasteve që po shtrohen është më pak, por ata që shtrohen shfaqin pak a shumë të njëjtën sëmundje. Por përqindja e smundshmërisë, pra e klinikës, është më e ulët. Por patjetër, të shkosh në spital është e njëjta gjë si kur shkosh. Pra nuk është se sot e kalon më lehtë Covidin se sa dje. Hecën ama pak më ngadalë dhe këtë e kemi parë në studimin që kanë bërë kolegët e Hong Kongut, pra ku kanë parë disa variante me mutacion gjenit, ku sëmundja hecën më ngadalë. Pra dhe kjo ndoshta është arsyeja pse ne i gjejmë një fazë më të hershme dhe i jep mundësi klinicistëve të ndërhyjnë pak më herët, ndoshta. Okay. Duke ndihmuar. Mirë, publicitetin më njëherë rikthehemi për të vijuar dhe për pak me dy mjekë të nderuar do kemi edhe një lidhje siç e thash me doktor Kita Sallabandën nga Spanja ku aty është të vendosur maska me detyrim. Pas pak. Jemi rikthyer sërish në transmetim të drejtë për drejtë, siç e thash në këtë pjesë do kemi një lidhje me Madridin ku dhe situata është absolutisht e përmirësuar, jeta është rikthyer, madje këtë javë rikthehet edhe futbolli në Spanjë, lajm shumë i mirë edhe për shumë shqiptarë që janë ndjekës të futbollit spanjoll, por rikthehen dhe maskat me detyrim siç unë e përmenda edhe në nisjen e emisionit. E përshëndes doktor Sallabandën nga Madridi, mi mbrëmë doktor. Kënaqësi që ju kam në studio sërish. Me mbrëma të njës, duat përshëndeset e Plumin dhe Ilirit, kam kënaqësi të shofin doqa gjithë të pjesët e intervistës. Përshëndetje, prof, përshëndetje. Përshëndetje. Kënaqësi që ju shojmë. Tani, doktor, do doja ta nisja me këtë punën e maskave, pastaj mund të flasim edhe se si po e përjetoni edhe ju në sistemi shëndetësor, pikrisht këtë fazë të përmirësuar të situatës, po çështja e maskave është, le themi, shumë rigjide në Spanjë dhe
një qytetar që del në ambient të hapur, nuk shkon për shumë në lokal apo në, nuk e di, në supermarket, po është në rrugë, duhet ta ketë maskën apo jo? Po, absolutisht. Unë e dëgjova të gjithë komentet e dy kolegëve. Ata kanë të drejtë që i shtrojnë problemet e maskave. Këtu ka një debat të madh, OBSH-e ka qenë gjithmonë e paqartë në përdorimin e tyre, disa thonë që duhet të jenë detyruar, disa thonë jo. Spanja vuajti shumë nga COVID-19 dhe neve kemi marrë masa shumë të rrepta që janë aktualisht në Shqipëri. Për shembull, unë nuk mund të dal rrugën pa maskë, sepse nuk jam në gjendje që duke ecur në rrugë të mbaja të distancën 1 metër e gjysmë, që e kemi të detyruar që të mos kemi kontakt dhe të mos shpërndajmë virusin. Po jo vetëm në qendra të mbyllura, në dyqane, po gjitha, po thjesht në rrugë, unë nuk mund të dal pa maskë. Dhe qeveria spanjolle ka nxjerrë, do të aprovoj, duke përgatitur një projekt ligj që do të aprovoj në mbretërinë e Këshillit të Ministrave, që deri se sa të zbulohet trajtimi i sakt ose vaksina, maskan do të jenë të detyrueshme, bles dënohen ata që kapin pa maskë, sipas projektit të qeverisë spanjolle, deri në 100 euro për ata që i kapin pa maskë në rrugë, jo në ambiente të mbyllur që është e detyrueshme. Po për shembull, unë i marr aspektin e spitaleve, unë e kam thënë në një intervistë tjetër sipas reportazheve që kam parë televizionin shqiptar, që kam mjek dhe pacient në shqiptar që në Shqipëri që nuk mbajnë maskë, kjo është totalisht e detyrueshme. Në spital, në qoftë se takohet, shikohet një dëmtuar ose një pacient ose një mjek pa maskë, për mjekun merren masa shumë të rënda dhe dëmtuarit i hiqet vërejtje. Domethënë që neve, megjithëse është vërtet ajo që thoshte Iliri, për shkakun që maskat nuk kanë vlerë për ata që janë dëshuruar, problemi është që nuk e dim se kush e ka apo nuk e ka virusin. Gjëja tjetër që desha të thosha është që një fakt është vërtet që intensiteti dhe agresiviteti i virusit ka rënë. Unë ju marr me të dhënat të një vendi që ka vuajtur 950 të vdekur në ditë. Neve sot në paranacione nuk kemi asnjë të shtruar. Dhe sot, për shembull, 24 orësh nuk ka asnjë të raportuar që ka humbur jetë. Intensiteti i smurëve të poshtrohen në spital është shumë më i vogël se atyre që ishin përpara një muaji ose dy muajsh, që ishte piku i virusit. Por neve në Spanjë kemi marr masa shumë të rrepta, në qoftë se kemi kohë, për shembull, ju shpjegoj se si funksionon një spital. Në një spital, personeli shëndetësor futet nga një derë anësore dhe të smurë futet nga një derë tjetër. Neve nuk puqemi teorikisht në futjen dhe dalim nga spitali. Ka një futje në spital për të smurët dhe një dalje që është ndryshme nga futje. Do më të kemi porta të ndara për futje dhe për dalje, porta të ndara për personelin shëndetësor, edhe porta të ndala për të smurët, edhe për familjarët e smurëve. Në çdo hyrje dhe dalje të spitalit jepen maskat, janë punjonës të spitalit që janë me maska në duar, me kutitë e maskave, dhe janë të detyruar ata që futen në spital, qofshin personel shëndetësor apo të smurë ose familjar, të lajnë duar me solucionet me gel, me alkohol. To janë masa shumë të sakta, por shumë të shkosh në një dyqan, në një supermarket ose në një dyqan për të bërë rrobat. Ka një rrugë të detyruar për njerëzit të cilën futen dhe ka një rrugë të detyruar për njerëzit të cilët dalin. Domethënë ne kemi marr masa shumë të rrepta për kontrollin e infektimit nga virusi, domethënë për të kontrolluar atë distancën midis njerëzve. Dhe padyshim maskat janë të detyruar. Dhe kjo nuk është asnjë gjë botës tjetër. Një njeri që ka udhëtuar në Japoni, për shembull, në kulmin e verës, në përmetro njerëzit janë pothuajse të gjithë me maska. Domethënë nuk është një diçka që po përbysin botën për të mbajtur maskat. Megjithatë, profesor Sallabana, për sa i përket perceptimit që kanë spanjollët, se okay, kjo fazë kaloi, situata po shkon edhe më mirë, po shumë shpejt vjen vjeshta, vjen dimri, vjen sezoni gripor, dhe çfarë perceptimi kanë spanjollët? Do mendojnë që do kthehen prapë te izolimi apo nuk po le të themi le ta kalojmë këtë fazë duke bashkëtuar me virusin? Shikoj, kjo është një pyetje e vështirë të jepet një përgjigje saktë sot, sepse unë mendoj që neve jemi tre mjek koleg, ata janë dy specialistë, unë jam klinicist, po e ndjek nga afër smundjen, nuk i japim një përgjigje të saktë, as OBSH-a nuk i jep një përgjigje saktë. Janë bërë studime të ndryshme, ka disa studime të ndryshme të cilët tonë që edhe në qovë se do ketë
një val të dytë virusi, ky nuk do të ketë intensitetin e valës parë për 100 arsye të ndryshme. Kështu që në mentalitetin e spanjollëve, neve mendojmë ose mendojmë që mund të ketë një val të dytë, por gjithsesi kemi atë idenë ose atë shpresën kjo val e dytë që nuk do të jetë kaq intensive dhe nuk do të kthehemi në atë situatën e vështirë të izolimit që patëm. Të njëjtën pyetje sot i bëm ministrit të shëndetësisë që si mendoni, çfarë do bëjmë nëse do të ketë një val të dytë? Dhe përgjigja e tij isha jo e saktë ose përgjigje e ekspertëve, komisionet e ekspertëve që kemi që sipas ngjarjeve do të veprojmë, domethënë që ne sot nuk mund të parashikojmë çfarë do ndodhi në vjesht. Por të dhënat që kemi, sipas mendimit të shumë studimeve dhe sipas mendimit tim personal, është edhe nëse ka një val të dytë do të jetë me intensitet më të vogël dhe njerëzit janë tani më të përgatitur për ta përballuar këtë gjë. Edhe për ato që tha më atë që tha dhe Plumi përpara për higjienën, asa për përdorimin e maskave. E qartë. Megjithatë, kjo çështja e maskave, doktor, mund të ketë efekt psikologjik, ë, se ne, okay, ju përmendët Japoninë ose kryesisht vendet e Azisë janë mësuar me këtë lloj kulture, ata e mban edhe kundër smogut. Për ne, për shembull, në Shqipëri është shumë e vështirë, nuk e di për ju spanjollët ose për ju në Spanjë atje, si është ky moment, ë, se të mbash maskën. Unë do të them një rast që profesor, që ta çojë në fund, të mbash maskën në një, nuk e di, në një zonë kaq të bukur të Spanjës ose buzdetit është diçka, është çmenduri, ta mendosh, ë, nuk e di. Mirë, në rregull, nëse ti je vetëm me familjen tënde, ashtu siç e shpjegoi Plumbi, që neve në shtëpi nuk i mbajmë maskat, dhe nuk ke njerëj rreth e përqark, është e qartë që nuk kem se të mbash maskë. Në qoftë se ti jesh në fushë, në natyrë, në mal, në lumë që nuk ke njerëz rreth e përqark, nuk ke pse të mbash maskë. Kjo është absurde. Neve nuk shkojmë në këto absurditete. Neve po flasim për atë situatë ku ka dhe njerëz të tjerë rreth përqark teje, në rrugë, në një qytet, ka shumë njerëz. Kurse kur je në fushë, kur je në mal, kur je në ambientin e natyrës, nuk ka njerëz rreth e përqark. Kjo është puna që të mos kemi atë shpërndarjen e virusit nga një person te një person tjetër. Nëse për shembull një diskar, nëse jemi në gjendje të mbajmë të distancën me 1.5 metër nga njëri tjetri, nuk ka nevojë të mask, po jemi në gjendje ta mbajmë të distancë kur jemi në rrugë. Pastaj ju flisni për çështje psikologjike. Nuk ka pasur asnjë gjë më të rëndë për mua si mjek, dhe ja kam vitet e mia si mjek, se sa kjo situatë që kaluam. Kemi parë një situatë dramatike. Shiko, në Shqipëri ka pasur shumë të smur, po të gjitha ata të smur që janë shtruar në Shqipëri kanë qenë o janë smur në Shqipëri, kanë qenë shtruar në spitalin ku un kam punuar. Domethënë un kam pasur në spital afërsisht 1300 pacientë të shtruar gjatë 3 muajve. Për mua më psikologjikisht e rënd është të kem të shikoj atë situatë se sa shikoj njerëz me maska. Domethënë që edhe këto njerëzit janë të dërgjeshëm për ato që kanë ndodhur. E qartë, jo, ndaj e bëra këtë pyetje, profesor. Për sa i përket, le të themi, ju e thatë në spital situata është krejt ndryshe pavarësisht masave rigjide që po merrni. Për sa kohë do ta mbani këtë lloj regjimi? Keni një prognozë ose një, le të themi, një parashikim? Po, ju them edhe një herë që të gjitha këto masa që kemi kufizuar se të paktën për në spitale, për rregullin e brendshëm të spitaleve dhe për mbarjen e maskave do t'i mbajmë përderi se pas vendimit qeverisë që po përgatitet, sepse vendimi do aprovohet ditën e martë, do të mbajmë deri sa të gjenden trajtimit ose të mbajmë të gjenden të filloj përdorimi vaksinës për COVID-19. Me gjithatë, mjekësia nuk është matematik, kolegët e mi këtë e dinë të gjithë, mjekësia është shkenca probabiliteteve, kështu që pak nga pak neve do të shohim se si do zhvillojnë gjërat, çfarë drejtimi do marrin gjërat dhe do të merren vendimet hap pasapi. Por ne jemi të ndërgjegjshëm që duhet kemi një kufizim personal për mbrojtje personale dhe për të mbrojtur të tjerët gjatë kësaj periudhe derisa nuk kemi vaksinën ose trajtimin e plotë të COVID-19. Ja, dhe diçka të fundit, profesor, para disa javësh, mos gaboj, ju keni dhënë edhe informacione një problematike që shfaqte ky virus tek fëmijët, tek disa fëmijë. Mos gaboj, nuk e mbaj mend emrin e sëmundjes, po Kawasaki. Po, është akoma, ekziston akoma ky fenomen në Spanjë apo jo? Është akoma më i mirë, domethënë është situata është më e qetë sepse në përgjithësi situata në Spanjë është e qetë, por mos harroni që këtë thash unë para 2 muaj sepse ndodhi në Spanjë, po këtë e deklaroi dhe OBSH-ja për lidhjen midis COVID-19 dhe Kawasaki në shumë të smur.
Kështu që është një teori e vërtetuar për lidhjen midis këtyre të smurve. Situata e Kawasaki tek fëmijët e lidhur me COVID-19 është shumë e favorshme në Spanjë, sepse është situata në përgjithësi e favorshme në Spanjë. Dhe për mua kjo situatë e favorshme në Spanjë ka dy elementë bazë: masat izoluese që u morën dhe po ashtu ngritja e temperaturës, që unë në favor teorisë që me ngritjen e temperaturës virusi ulet virulencën. Ka qenë një studiues italian që bëri një intervistë shumë interesante, një artikull shumë interesant përpara një javë, që thotë e quante virusin të plakur. Domethënë që ka humbur atë agresivitetin e tij. Po. Kështu që dhe tek çështja e fëmijëve është situata shumë e favorshme, sesa ka qenë atëherë ku fola dhe ishte me vërtet shqetësuese, kishim 50 fëmijë në reanimacion. Ishte një situatë me vërtet dramatike. E qartë, aktualisht. Edhe një të dhënë, po? Edhe një të dhënë duhet t'ju jem. Kemi vënë re që mosha mesatare atyre që janë të infektuarve, ja nuk është më ajo gjargje 70, ka rritur në 50 vjeç. Kjo do thotë që dhe ata njerëz që mendojnë që nuk do ta kapin virusin, duhet të kenë kujdes sepse mosha mesatare në Spanjë sot ka rritur në 50 vjeç. Ah, është ulur, nuk është më mbi nuk është ulur. Nuk është mbi 60-70 ose 80 vjeç. Po vdekshmëria, profesor? Dekshmëria është për ato mosha, vazhdon të jetë për moshat e mbi 70-80 vjeç. Por ata njerëz mesatare njerëz që janë tektuar është 50 vjeç. Është qartë. Profesor, të falenderoj shumë dhe besoj do mbetemi në kontakt sepse gjithnjë na sjellë lajme shumë interesante për ne këtu duke marrë parasysh edhe atë çfarë ndodh në Spanjë. Faleminderit edhe një herë. Ju faleminderit juve dhe përshëndet kolegët. Mirupafshim. Mirupafshim profesor. Doktor Pipero, doktor Ilir, do doja meqense ka shumë mesazhe, nuk e di qytetarët vazhdojnë të jetë shqetësuar, doja përgjigje të shkurta t'u japim mundësi qytetarëve të marrin ato përgjigje që kanë. Për shkak është shkak i rritjes së numrave, numri testeve, thot një qytetar, testimi më i madh. Po është një arsye e thamë. Patjetër. Për shkakun një qytetar që shkruan nga Pogradeci, lëvizja e njerëzve drejt qyteteve dhe shkujdesja ka ndikim dhe si shpjegohet në Pogradec ka shtim të të ardhurve. Pra, ju dini janë disa zona dhe këtu flasim jo vetëm për Pogradeci, po është Vlora, Saranda, është Durrësi që nesër do të mbipopullohen. A përbën rrezik apo jo? Është e rëndësishme atje ku nuk ruajmë dot distancën, vendosim maskën. Po. Kaq mjafton. Dhe kujdesi për duart, siç ka qenë, duhet të vazhdojë. Pra, kjo është e rëndësishme. Aty ku nuk kanë do distancën, vendos maskën. Pik. Po. Ndërkohë puna e vaksinës, doktor Iliri, ka ndonjë gjë? Kemi ndonjë të dhënë për vaksinën? Vaksina është ende shumë larg, nuk kemi dhëna akoma, as janë publikuar dhëna. Kemi disa dhëna vetëm mbi sigurinë e disa vaksinave testuara, një variant kinez, i cili ka folur për sigurinë, por jo për efikasitetin, kështu që jemi akoma në fazat e para të vazhdon diskutimi, sepse për vaksinat ka një problem shumë të rëndësishëm. Nuk ka rëndësi sa kohë duhet për ta prodhuar, dhe për ta prodhuar duhet 18 deri në 24 muaj praktikisht, por duke qenë se për COVID-19-ën kishim eksperiencën e SARS-it, janë të kaluar disa hapa në prodhimin e vaksinës. Problemi është, dhe nuk është më problem të efikasiteti, tashmë është e provuar që organizmi prodhon antitrupa neutralizus, vaksina i stimulon ato gjithashtu, problemi është tek siguria, i thotë doktori Liri, dhe që neve të jemi të sigurt që vaksina jo vetëm stimulon prodhimin antitrupave, por antitrupat janë të qëndrushëm për kohë relativisht të gjatë, madje do të thashë për gjithë jetën, duhet dojmë mos mbas aplikimit të dozës së parë të vaksinës, sepse diskutohet që mund të duhen dy doza për ta bërë vaksinën plot, duhet gjithashtu 18 deri 24 muaj të tjera. To. Pra, është gjithë problemi është tek siguria. Tek siguria e vaksinës. Dhe ku flasim për siguri, e përmendi dhe doktori Liri, ka përmendu dhe diku tjetër madje, është tek efektet anësore të vaksinës. Vetëm një gjë do doja të bëja, një pyetje për të dy, sepse unë për shembull kam dhe tezën tjetër, pse duhet një vaksinë? Sepse nëse ky është një virus që e tha në farsë po të presjan. Patjetër, po pse duhet, pse mund se doktor, në rastin e doktor edhe diçka dhe pastaj ta. Në rastin e SARS-it u fol dhe atëherë duhej vaksina dhe nuk ishte nevojshme sepse SARS-i u zhduk. Ndërkohë ne nuk e dimë, mund na zhduket ky virus. Pse këmbgul bota tek vaksina në këtë rast? Të lutem, edhe për SARS-in derisa u vet largua studimet vazhdua dhe madje ato kampionu ruajtën. Po.
E përmendi doktori, pak për para doktor Sallabanda, e kemi thë dhe neve disa herë, e kam përmendur dhe unë disa herë të tjera. Në qoftë se ky virus nuk pëson ndryshime genetike, pra nuk pëson mutacione, të garantoj që do vetë largohet. Në qoftë se pëson ndryshime genetike, duhet doje mos vaksina për ta mbajtur nën kontrol. Pra, në qoftë se mendimet e specialistëve në botë janë të ndarë për shkak se neve ende nuk e dim, ende nuk është mbyllur një sezon i këtij virusi. Një sezon do thotë 12 muaj kalendarik. Pra, nga një hemisferë kalon këtë tepër. Duhet të mbushet të kaloj një sezon dhe të dim, do pësoj apo s'do pësoj ndryshime genetike. Nëse nuk pëson ndryshime genetike, virusi do absolutisht do vetë largohet. E ka thënë profesori italian dje, e përmendi doktor Tika, e kemi thënë dhe neve disa herë, natyrisht neve kemi pasur edhe, do thosha unë, eksperiencën, edhe studimin, edhe, do thosha, referencat e kolegëve të tjerë, por studiusi italian ka thënë dhe që ky është plakur. Neve kemi thënë është plagosur fjalëria, sepse kështu është, kur kalon nga një organizëm këtë dhe nuk pëson ndryshime, ai e humbet virulencën. Ky është fakt tashmë, askush nuk mund ta mohojë. Por, po ju them, në rast se nuk pëson ndryshime genetike, ky do vetë largohet dhe kam mbështetur, dhe vazhdoj të mbështes tezën apo hipotezën se një rikthim i mundshëm i tij është shumë askush nuk e parashikon dot, por është e pakët mundësia ta kemi, por edhe nëse do ta kemi do të jetë shumë më i butë. Do kemi apo s'do kemi nevojë për vaksinë, këtë nuk e themi dot sot. Dhe duhet dojmos iniciativat për ta prodhuar vaksinën duhet dojmos të mbështeten nga të gjitha anët, sepse në fund të fundit është e vetmja armë apo e vetmja zgjidhje për të mbajtur në kontrol një virus. Çdo gjë tjetër është zgjedhje. Edhe medikamenti. Doktor, kam lexuar, mos gaboj sot, lexova që po flitet se ky virus mund ta ketë daton që në gushtin e vitit kaluar në Kinë. Nuk e di nëse keni ndjekur apo ju këto lajmet e fundit. Pra, spostuar është tetor të vitit. Unë sot e lexova tetor. Sot e lexova diku në gusht, që do të thotë në rast se ecim me gusht, me këtë që thot profesori, me shumë pak muaj jemi brenda atij ciklit të kalendarik 12 mujor. Duhet ta lexoj referencën që thoni ju, por koronaviruset, më fal doktor, koronaviruset qarkullojnë dhe kanë qarkulluar në natyrë. Dhe kanë shumë vite që një dhe vazhdojnë të qarkullojnë në natyrë. Po. COVID-19 është ai thot doktori, duhet të kemi referenca. Pastaj nuk duhet ngatërruar fillimi i qarkullimit të virusit me transmetimin tek njerëzit, me kalimin tek njerëzit dhe pastaj me fitimin e aftësisë për të kaluar nga njeriu tek njeriu. Epidemia, e mandej pandemia fillon aty kur virusi fillon të transmetohet nga njeriu tek njeriu. Këtu fillon. Dhe kur kemi edhe manifestimin klinik, sepse neve në mes kudo rrethohemi nga viruse. Po kjo nuk do të thotë që neve jemi të smur apo do të smur nga viruse. Vetëm në momentin kur transmetohet nga njeriu tek njeriu. Aftësitë kalojnë nga njeriu tek njeriu dhe për shkaktuar smundje. Sekundër fitoi COVID-19. Dhe për të bërë një saktësim të vogël për smundjen Kawasaki të shfaqur tek fëmijët. Edhe COVID-19 dhe Kawasaki, se COVID-19 është smundja, ne kemi asnjëra me fëmijët. Jo, kemi pasur, por baza fizpatologjike është e njëjta, dëmtimi i enëve të vogla të gjakut tek të dyja smundjet. Ndërkohë tek Kawasaki mendohet që është autoimune, ende nuk dihet shkaku, tek COVID-19 të SARS-CoV-2 dihet që është ky. Dhe kanë shumë gjashmëri, dhe ndoshta COVID-19 ka ndikuar që atje ku Kawasaki është e përgjumur, ky ta shpërthej. COVID-19 ta shpërthej. Doktor, tek e njëjta temë, pra ju thatë në tetor, po supozojmë është në tetor, pavarësisht se unë thashë edhe diku sot. 6 tetor deri 11 dhjetor 2019 japin ekzaminimet gjenetike të virusit në referencë që kam unë nga University College London. Se si kjo ka ndikuar, se kjo flitet për Kinën tash. Tani duhet marrim parasysh që dhënat që dha Kina në mënyrë të vazhdueshme kanë dhëna që ndryshuan. Her mbas here kujtoi që s'kishte raportuar një 1200 vdekje. Ka edhe një pikë pyetje të madhe në në dhënën e tyre. Problemi i madh ndoshta ishte që këto të dhënat që ishin jo të sakta, informuan modelet dhe projeksionet që bëri Europa për si do shkonte epidemia në Europë.
dhe duke pas të dhëna jo të sigurta, po? Dhe projeksionet nuk ishin si të ishin më të mira. Të dhëna të marrë me rezervë. Pra, le të themi që ke një top të shfryr dhe një këm të thyër dhe po? Shko bëj gol. Është e vështirë, ose do ishte thjesht rasi, ose fat. Pra, normale ishte që ky projekcion të ishte dhe doli shumë apokaliptik. Pra, projekcionet e para, ne i pam që ram poshtë, por sepse ishte të marrë nga dhënat kineze. Dhe këto informuan qeveritë së cilit shtet, pra këto projeksione qenë. Kjo është rëndësia dhe ka një interes më tepër në këtë pikë kulturor se sa shëndetësor, sepse pjesa shëndetësore është e qartë, por të kuptojmë që pse neve morëm lockdownin, sa që efekti, a ishte kaq i madh, sepse ka disa njerëz që akoma i referon atyre projeksioneve tashmë të gabuara, për të kuptuar diferencën. Diferencë kanë masat, patjetër, por nuk do ndodhë aja apokalipsia që i madhë sa që... Prende, kjo është rëndësia sajtë. Kurse për smundje Kawasaki, do të shtoja që për herë të parë Kawasaki është përshkruar në 67-ën në Japoni, dhe për herë të parë jashtë Japonisë është në 76-ën në Hawaii. Nuk është një smundje e re, është një smundje e mirë njohur, në kuptimin që është e pa njohur nga se vjen, dhe vetëm vitin e kalum ka pas 5600 raste në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kështu që kujdes kur themi kaq kollaj lidhja, nuk ka asnjë studim të mirë fillt me shifra të mëdha që ta provoj, plus kësaj profesori e përmendi autoimune, po autoimune do të thotë që ka dhe një bazë gjenetike, një studim që është bërë në Francë me 17 raste, kishin Kawasaki, gjen që shumica rasteve ishin në origjinë afrikane dhe subsahariane. Sepse Franca shumë multietnike. Të lutem, doktor, meqense ka shumë pyetje, ti mundohemi në pak minuta, meqense kemi edhe pak minuta. Kam bërë vaksinën e pneumonisë, sa më mbron kjo nga koronavirusi për shembull, një pyetje që vjen nga. Nuk e di nëse. Jo, nuk kam bërë. Jo, nuk përderisa fatkeqësisht jo. Koronavirusi është rreth mesit muajit shkurt, kam qenë me kollë, temperaturë të lartë dhe me ethe, sa për një moment nuk ecja dot. Mendoja se do rrozohesha, thotë, më zgjati kjo histori 7 deri në 10 ditë. Ekziston mundësia ta kem kaluar këtë virus? Nuk e përjashtojmë dot, por referenca që kam unë ose që kemi neve e kam thënë dhe vazhdoj të qëndroj pas saj, do thosha, për mua ky virus ka hyrë në Shqipëri gjysmë e dytë muajit shkurt. Saktësisht nuk mund ta them sepse nuk mund ta themi. Është ajo që thash, neve po nuk u ankua. Po patjetër, për rastin specifik, ndoshta kur t'jenë pranishme antitrupat për të bërë si ekzaminim, mund bëj një ekzaminim serologjik për të marrë një një siguri. Edhe ato nuk kanë datë prodhimi. Po për siguri në shkurt ne kemi pasur një grip shumë të shprehur. Dhe incidenca e ahënjën e ishit dhe prevalenca ka qenë mjaft e lartë këtë vit. Kanë qenë rreth 25.000 raste javore. Po ngjajnë shumë. 25.000 raste javore nuk janë pak. Doktor Pipero, publiku është interesant dhe shumë i vëmendshëm. Thotë, nëse do bëhen në shtaje të shtruar në spital, do filloj prapë karantina, domethënë mbyllja si më parë, siç ka thënë kryeministri thotë, nëse bën 7 persona në spital, nuk e mbaj mend ta ketë drama apo. Megjithëse do qytetari mund ta nuk e ka thënë kryeministri kështu, 70% ndoshta. Projeksione, ose disa, do thosha unë... Edhe kjo është një përgjigje që do të ta thonit për publikun, sepse shumë janë të shqetësuar, do izolohen apo prap. Ka disa skenar, si pas të cilave, do të merë masat në nërëve skenar, janë përgatitur nga grupet e ekspertëve. Jam i bindur dhe jemi të bindur që nuk ka asnjë indikatori, qoftë epidemiologik, qoftë klinik, që të ndodhi skenari më i keq i mundshëm dhe nuk do ketë kthim mbrapa. Ju siguroj për këtë që nuk do ketë kthim mbrapa sepse edhe rastet besoj që edhe 3-4 ditë do të bëhet. Po qoftë edhe pjesërisht doktor, po izolim të pjesëshëm. Nuk mund të shkojmë në qoftë se. Domethënë neve do na mësoj shumë 3-4 ditë në vim do na mësoj shumë se si duhet sillemi. Por po ju them që në opinionin tim jo, me kushtin e vetëm që qytetarët të jetë kujdesshëm. Dhe e përmendi doktori Liri, po e përmend unë, e tha doktor Sallabanda atje, le t'ja u themi qytetarëve, po le t'ja u themi dhe do thosha punëdhënësve të restoranteve, të hoteleve, të kujdo qoftë, është e domosdoshme të respektojnë protokollet. Një klient më pak është siguri shumë më madhe për ata që janë brenda. Pra, protokolli është shumë i rëndësishëm. Autobusi nëse protokolli është shumë i rëndësishëm. Jo të varapojmë të hyjmë brenda të gjithë. Në qofë se në autobus duhet të hyjë 20 veta, të hyjë 19 është më mirë, jo 21. Pra, të respektojë protokollet, është shumë rëndësishme, do ju lutem edhe qytetarëve, sepse ju thash,
Në momentin që jemi të hapur, përgjësia është e jonë, është e imi, është e joti, është e ilirit. Më kupton? E qartë. Pra, protokolli është i punëdhënësit, por është edhe i kujtun, edhe i imi. Respektimi është përgjësia e imja, kujdesi është natyrisht përgjësia e imja. Kaq mjafton që të mos ta shkojë mendja se o bobo çfarë do bëhet, asë gjë e keqe nuk do ndodhi. Por në qoftë se kemi kujdes, në qoftë se nuk kemi kujdes, çdo gjë mund të ndodhë. Ndaj e kemi në dorë ne tash, pikërisht neve, për të mos ndodhur ajo që s'duam të ndodhë. Doktor, ne kemi folur për plazhet, meqenëse është sezoni, mund të themi edhe diçka për plazhet, të shkojmë të qetë në për plazhe? Duke pasur kujdes, pikërisht këto dy gjëra, në sa herë do kthehemi, po bëjmë çik rutinë, po themi vetëm distancë. Jo, e qartë, po gjithsesi mos grupim, po dhe higjienë e shëndetshme. Normale. Pra, në plazhe klasikisht shkojnë familje së bashku, shkojnë ato çadrat, ato shezlonget, nuk janë kur ngjitur se krijohen hapësirat natyrshme ku njerëzit lëvizin. Qofse i ruajmë këto, qofse kemi kujdes këto elemente, asgjë e çuditshme nuk do të ndodhë. Dhe po ta shihni juve, e keni hartën parasyve, vini re qytetet bregdetare ku shkojnë shqiptarët më shumë edhe gjatë kohës që kanë qenë mbyllje, pra ku ka qenë personat, mund të shihni fare mirë në hartë që kanë numrat më të vegjël të mundshëm. Pse? Sepse përqendrimi i popullatës nëpër zona natyrore, si e përmendë profesor Sallabanda, është i ulët. Ndërkohë që në Tiranë përqendrimi i popullatës bruto është 7400 vet për kilometër katror, dhe neto, pra që se marim urbane dhe heqim liqenera e tjera e tjera, është diku 19.000 për kilometër katror. Bronxi e ka 13.600 për kilometër katror. Ne jemi 50% më shumë se Bronx. Pra, plazhi, për vetë faktin që personat hapen dhe densia popullatës bie, pra ka më pak njerëz, është faktor risku më i ulët direkt, se eliminon shumë kontaktet përmjet njerëzve. Doktor, vjen një pyetje për klinika dentare dhe doja një përgjigje përgjithësuese. Nuk e di nga momentin që janë hapur klinikat, kemi patur raste që të infektuar nga klinika dentare nga hetimet epidemiologjike. Është natyrisht është pjesë e hetimit epidemiologjik, është ajo që tha doktori Liri që në fillim të bisedës, është çështje e kuptuar nëse ka qenë një aktivitet që na krijon shqetësim apo. Por ju siguroj që në rast respektohet protokolli, nuk ka shanse të ndodhë infektim atje. Nëse respektohet protokolli. Edhe pse dentisti është shumë afër. Është afër, por ka masambrojtëse. Edhe mos harrojmë një diçka që problemi i infeksioneve tek personeli shëndetësor nuk është vetëm nga SARS-CoV-2-shi, pra në mënyrë të vazhdueshme kemi qenë të ekspozuar nga çfarëdo lloj infeksioni, dhe dentisti ka qenë gjithmonë duke mbrojtur veten e tij në radhë parë, është muke goja, pra mos harrojmë sëmundjet vjetra, se duket sikur se ekziston më shumë tuberkulozi. Aty është, kështu që kjo është e natyrshme, hyn në protokollin, unë besoj që çdo stomatolog e mbron veten në mënyrën maksimale. Thjesht respektimin protokollit, asë gjë nuk ka. Doktor, me që jemi në 2 minutat e fundit, nga 1 minutë do doja edhe një herë për publikun që realisht u shqetësua sot nga numri 36. Ju vet jeni shqetësuar apo jo? Atëherë, nga pikpamja epidemiologjike, një pik nuk tregon asgjë. Po. Pra do shohim një trend, se ku është trendi. Nga pikpamja e shifrës, prapë sërish nuk kemi shqetësuar për logjikën që është 10% e testimeve. Pra, hyn fix tek indikatori cilësisë Organizatës Botërore Shëndetësisë. Që 10% e testimeve duhet dalin paka shumë pozitive për të reguar një mbulim të mirë territorit. Do të shohim ditët në vijim, por duhet ti, ne që në gjuhë teknike, duhet ti standardizojmë për intensitetin e testimit. Pra, kur nxjerrim efektin, duhet kuptojmë është efekti testimit, apo është efekt i vërtet që po del. Deri në këtë moment, korelacioni është 0.75 me një signifikancë shumë të lartë, shumë të ulët statistikore, kështu që jemi të bindur që kjo ka të bëjë kryesisht me testimet, por syt janë mbërthyer, topi, pra s'ka rëndësi se ç'bëjnë tifozët apo komentatorët, topi është spitali. Pra, syt duhet jenë të mbërthyer tek spitali. Aty është treguesi kryesor. Ai është më i besueshëm. Me që jemi te spitali për ta mbyllur, doktor, me dy pyetje shumë shkurtë. E para, personat që kanë ardhur janë shtruar së fundmi, çfarë moshe i përkasin? Meqense profesor Sallabanda e tha që është ulur mosha. Jo, doktor Sallabanda e tha, neve kemi thënë me 10 herë. Virusi nuk bën preshtim, i pret të gjitha moshat. Problemi është komplikacionet ku i bën dhe vdekshmëria ku është më lart. Dhe vdekshmëria është më lart personat që kanë sëmundje kronike dhe janë të moshuar. Pra këto janë dy grupet më të mëdha të riskut, pra kë rrezikon për të prekur prek të gjithë.
Por edhe neve kemi raste të reja të shtruar në spital, pra, mosha të reja, nuk preashton. E kaloj më letë, por nuk i preashton. Pyetja e dytë për të moshuarit, moshën e tretë, çfarë duhet bëjnë në këtë periudhë që është hapur, ka një hapje, le themi, dhe edhe rreziku për ta është më i madh sepse ata frekuentojnë kafenet ose ambientet. Domethënë ajo që vlen për gjithë të tjerët, nëse nuk urojnë dot distancë dhe ekspozohen gjatë, duhet vendosin maskën. Dhe do t'i këshilloja fort të shmangin mjediset publike, sa më shumë t'jetë mundur. Edhe të shfrytëzojnë natyrën sa më shumë. Pavarësisht se është kjo periudhë e nxehtë, të shfrytëzojnë natyrën, të shmangin mjediset publike, do thonë të mos rrinë lokal gjatë, mundësisht të mos frekuentojnë shumë lokalet, të shmangin grumbullime, të shmangin spitalet, natyra. A do të dilte në ajër të pastër, të dalin natyrë, të ecë televizi është shëndet. Të pi një kafe për qefin e vetë, jo për qefin e dynjas. Dhe ti, e qa? Po, për të shmangi kontaktet. Dhe ati ku nuk e shmangi në do, ti në ekstremit të vendosi maskën. Është shumë e rëndësishme. Pra, neve duhet ju themi të smurve kronik dhe moshës së tretë të moshuarve, pra ta kujdesi duhet të vazhdoj dhe duhet jetë do e mos i njëjtë, sa ko nuk kemi në sirtarin e spitalit ose në klinikën e lagjes vaksinën. Sa ko nuk kemi vaksinën, kujdesi tyre duhet jetë maksimal. I tyre për vetën dhe jo një pra ta. Doktor, të falenderoj shumë edhe doktor Ilirin gjithashtu, kemi ardhur në fund të kësaj pjeset të parë, besoj ka shumë pyetje, vazhdojnë dhe pyetjet, po nuk kemi kohë, po gjithsesi janë ato që dy mjekë të nderuar i shprehen shumë kujdes, nuk ka vend për alarm për momentin, por kujdesi është i nevojshëm, si që dëgjua dhe nga doktor Kita Sallabanda nga Madridi. Falenderoj edhe njëherë doktor Piperon dhe doktor Ali Mehmetin. Ne shkëputemi në pjesën e parë dhe rikthehemi me pjesën e dytë ku do flasim për një temë krejt tjetër. Pas pak. Jemi rikthyer në pjesën e dytë të Repolitiksit për mbrëmjen e sotme ku do të merrem me atë çfarë ka ndodhur dje në fakt në Elbasan, një tjetër ngjarje e rëndë, një atentat ndaj Ardian Çapes, një emër mjaft i njohur për këtë qytet, ai aktualisht ndodhet në spitalin e traumës në Tiranë. Pas një rekuperimi, pas operacionit që ka kryer në shpatull, ne do të flasim për të rejat e asaj ngjarje me kolegun Elton Qyno, me mbrëmë Elton. Si dhe me zotën Aslan Dogjani, ishtë drejtues i lartë policie, me mbrëmë mirëserë dhe zotën Qyno. Mbrëmë, faleminderit për ftesë. Do doja të ndiqnim, le themi, ose pamjet që kemi nga vendi ku, le themi, policia mendon se është qelluar me snajper, regjet na mundsoj pamje, ndërsa me Eltonin da nisim bisedën për atët që janë detajet e kësa historie. Qëfar të reja është kemi, Elton, në raport me ngjarën e djeshme? Në fakt është hende herët për të folur për identifikimin e personave që kanë marrë pjesë në këtë ngjarje, pavarësisht se kemi një qartësim të numrit që kanë marrë pjesë në këtë atentat, mafios, bëhet fjalë për një skuadër për 5 persona që kanë marrë pjesë, 3 kanë qenë kryesisht ata që janë pozicionuar në zonën e krasës dhe ku njëri ka qëlluar, njëri ka qenë si shoferi automitit të Volkswagen e Shtaron, por edhe një person tjetër që me sa duke do kënë ndihmuar, apo ka qenë për të garantuar sigurin e snajperit, por edhe të shoferit, ndërsa 2 personat të tjerë janë identifikuar në përmjet kamerave duke që ndruar në pozicion pritje të ardhjes automjetit Sharon, cilin e kanë djegur më pas, dhe sërish me një automjet tjetër Volkswagen Sharon, ata sërish janë larguar nga zona e fushë mbretit dhe në drejtim ende të pa qartë nga... Kjo është, këto janë banesa, këto janë, le themi, kompleksi, po? Kjo është pozicioni që mendohet që nga policia, po qoftë edhe nga prokuroria Elbasanit që besohet se snajperi është pozicionuar dhe më pas ka qelluar në drejtim të Ardian Çapjes, se po ai ka dalë rreth orës 9:30 të ditës së djeshme. Por, duhet të them që gjithçka ka qenë me mirë menduar, nuk është një atentat që është kryer tani për tani, apo një planifikim i çastit, por gjithçka është e studiuar me detaje dhe pozicioni madje se nga duhet të qëllohet me idenë që të jo vetëm që të arrijet objektivi, por edhe të mos lihet shumë prova, por nga ana tjetër edhe të mos bihet në sy për pasi zona ku është pozicionuar snajper, por edhe territori ku ka ndodhur e gjithë ngjarja është një zonë ku influenca, por edhe siguria e familjes Çapja, por edhe të antarëve të tjere, është mjaft e madhe në këtë zonë, pasi çdo person apo makinë e dyshimt
verifikohet nga vetë antarët e kësaj familje, duke marë masat për të mos uqulluar pasi ka pas precedent që të më pashëm që kjo familje, por edhe antarë të fisit Çapja, të tjerë në kodë e më pashme janë qëlluar me të njëjtën thuajse me të njëjtën metodikë dhe dinamik krimi. Elton, para se të kalojmë tek ngjarja djeshme sot, se do të jap fjalën dhe zotit Dogjani për të bërë një koment asaj çfarë ka ndodhur në Elbasan. Si është gjendja e Ardian Çapi sot në spital? Kemi informacione dhe a ka arritur ai të flasë për policinë apo prokurorin? Për policinë faktikisht sot është ka shkuar dy oficerë që e kanë marrë në pyetje, nuk ka treguar vullnet për të bashkëpunuar, jo vetëm për faktin se realisht nuk di se kush është autori që mund të ketë qelluar, por nuk ka treguar as se ku e ha me raku vetë Ardian Çapjan, se cilët mund të... Ku mund të dyshoj ai? Po, ku mund të dyshoj ai se cilët mund të kenë organizuar... Pra ka shkuar, dhe fakti që ka shkuar policia për ta pyetur tregon që gjendja e tij shëndetësore është e mirë apo? Sigurisht që është e mirë. E ka kaluar rrezikun. E ka kaluar rrezikun, pavarësisht se plumbi është i shkues në trupin e tij, por që fatmirësisht është jashtë rrezikut për jetën. Kjo është jashtë rrezikut për jetën, megjithëse të paktën në komunikime që kanë pasur me mjekët, por edhe me disa nga efektive që janë marrë me këtë ngjarje, më kam konfirmuar që Ardian Çapja në këtë atentat ka shpëtuar në fije të perit pasi plumbi që është qëlluar nga snajperi ka jo vetëm ka qenë të shkues, por ka qenë shumë pranë zemrës të tij. Po. Dhe nëse do të kishte një me milimetra, nëse do të kishte një ulje të armës apo plumbit të ishte pak më poshtë, sigurisht edhe të kishte prekur zemrën dhe pasatë të ishin të parikuperueshme. Por që nga ana teknike si jetim është shumë i vështirë, pasi jo vetëm që kemi të bëjmë me një ekzekutim jo krejt normal, por është një ekzekutim shumë i mirë menduar dhe një ekzekutim që janë të rallët, qoftë vrasit, po qoftë edhe njerëzit normal, apo qoftë edhe njerëzit që mund të kenë zemër, por që janë të rallë njerëzit që të kenë një uri të tilla për të përdorur sniper në të tilla distanca dhe për të lokalizuar objektivin. Me sa duket, e kam pasur një si thush, një preventiv të plot se si duhet të realizoshe kjo vrasje, duke filluar nga analizimi kur do dali objektivi, Ardian Çapja nga Banesa, pse pikërisht në mëngjes, pasi në mëngjes çdo njeri ngrihet nga gjumi dhe pasi ka konsumuar ushqimin, sigurisht që do dal nga shtëpia, qoftë edhe për një kafe, po qoftë edhe për par një herë ditën si është dita sot me re apo me shi apo me diell, dhe padyshim që kontakti i parë që Ardian Çapja ka dal nga banesa dhe më pas ka filluar të lëviz në oborin e tij, pikërisht ky moment ka qenë kur ai është qelluar. Faktikisht ka një ironi në këtë ngjarje, pasi vetë drejtuesit e policisë së Elbasanit, qofshë shefat e komisariatit, por edhe inspektorët e krimeve kanë qenë në një mbledhje në këtë moment kur ka ndodhur ngjarja, ka qenë një mbledhje kundër masave anti-kanabis në drejtorinë e policisë, kur ata janë njoftuar nga spitali i Elbasanit për këtë ngjarje. Se faktikisht policia nuk ka pas asnjë informacion lidhur me ngjarjen, sepse edhe vetë familja Çapja nuk ka raportuar në polici, pasi direkt kontaktin e parë ata e kanë pas me mjekët dhe më pas mjekët kanë njoftuar policinë. Zotë Dogjani, nuk është hera e parë që kemi atentate me snajper, më kujtohet edhe në vitet 90, mos gaboj, dhe në vitet 2000 ka patu dhe rase, madje edhe në Përburgje është, janë bërë ekzekutimet të kësaj natyre. Kemi rasën e fundit të Rëshenit. Në Rëshen. Po, kësaj radhe, çfarë ndryshon si pas jush? Duke është personazhi që ndryshon, apo është mënyra se si ndryshon? Ne, kur nuk vepron shteti, kur nuk ndorën shteti dhe ju e lënë dorë bandave kriminale që ti zgjidhin vetë problemet njëri me tjetërin, atëherë sigurisht që do të arrijmë deri këtu që të përdoret edhe snajperi për të ekzekutuar. Por kjo është një ekzekutim mafioz. Jo gjithkush mund të kryejë këtë lloj veprash penale, sepse kërkon një organizim të mirë fjellë. Do mund të them që sot grupet kriminale, krimi organizuar, janë shumë hapa para, jo një hapa para policisë shtetit. Pra janë shumë hapa para. Pse janë shumë hapa para?
janë të fuqizuar dhe nga ana ekonomike. Po të marrësh rastin e Elbasanit. Po. Në këtë veprë penale, është përdorur një automjet i cili nuk dihet nga ka hyrë. Pra nuk është regjistruar në asnjë keni fjalën për automjetin e djegur. Po, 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 ja, ky është automjeti që po. Në asnjë regjistër në Republikën e Shqipërisë. Po. Pra nuk dihet nga ka hyrë. Ne nuk prodhojmë automjete këtu. Ai mjet ka hyrë nga një pikë kalimi kufitar. Do të thotë që në këto pika kalimi kufitar ku ka hyrë, si, nuk siguria, e dim, besoj, siguria, ai ka pas targa falso, po jo po, se dim, apo jo? Po, ja, aktualisht ne nuk e dim nga kar, sepse nga dhënat që kam ndjekur nga media, thuhet që është një mjet që nuk dihet nga është futur. Po. Së dyti, kemi një arm sniper e cila ka një origjinë në finlandeze, irlandeze, se... Finlandeze ishte, po. Edhe kjo arm, pra është futur nga jashtë. Nuk është armë që disponojnë forcat tona. Që disponojnë forcat tona. Kjo tregon që ne kufiti kemi të pasigurt. Pse kemi të pasigurt? Sepse këta grupe kriminale kanë deportuar brenda policisë shtetit, i kanë korruptuar edhe policinë kufitare atje, por edhe policët e tjerë brenda për brenda policisë duke korruptuar për të marrë informacion apo për të futur armë dhe makinën. Kemi një palë targa të vjedhura në lushnje, në Fushkruj. Ato targa ishin denancuar. Çfarë bëri policia për këto targa? Pse policia edhe një detaj i vogël, po të merresh me një detaj i vogël, mund parandalosh një vepër të madhe. Çfarë? Po një qytetar i thjesht nuk i duan targat. Targat që janë vjedhë në automjet janë vjedhë për të bërë një vepër penale. Çfarë u bëru? U shpallën këta targa në kërkim? U bën publike që të dalin publikisht në media që janë vjedhë i pal targa në fund fundit. Kush i mori këta targa? Pra un po flas për parandalimin, ëh. Edhe pra këto veprime nuk janë bërë. Atëherë, kemi atë që thash që në fillim që shteti jo ka lënë dorë vetë këtyre bandave. Ne kur shohim kryeministin që del në fotografi me këto çapajt, po kush guxon nga policia e shtetit atje ta mbaj në nënvëzhgim ata në mbikëqyrje, sepse ne e dim gjithë publiku konfliktin e fisit çapaj me disa fise të tjera. Atje janë vrarë shumë njerëz. Kjo është një ngjarje paralajmëruar. E përsëritur disa herë. Por çfarë ndodh? Pra, përderisa policia dhe shteti dhe vetë kryeministri thotë hankshin kokat e tyre këta kriminalet, nuk marrin masa megjithëse kanë për detyrë për ta parandaluar, është e vështirë ta zbulosh këtë ngjarje. Pse është e vështirë? Pse është e vështirë? Është e vështirë sepse thash, këta kur marrin veprime të tilla, marrin të gjitha masat. Kjo mund të jetë një vrasje me pagesë ose tentativë vrasje me pagesë, zoti. Padyshim gjani apo të vrasje nuk e bën gjithkusht. Pse se bën gjithkusht? Ore, në fund fundit, ai sniper a mund të përdoret nga çdo qytetar? Jo. Sepse nuk është një armë thjesht, nuk është asnjë pistolet, asnjë një automatik që po themi kanë pas mundësi shqiptarët pas 97 ashtu bin dorë. Sniperin e përdor një që ose ka profesion të punës, ose është i mirë trajnuar dhe mund të ketë marrë pjesë në luftime diku tjetër, ose është një nga forcat komanda, nga forcat speciale, ose një mund të jetë një trajnuar, por që i paguar me para. Dhe ajo që më bën përshtypje mua është se nuk është hera e parë që ndodhin vrasje të tilla. Vrasje të tilla me snajper kanë marrë përsipër kur është e vështirë të ekzekutohet. Po. Personit cilin kërkohet të ekzekutohet, por edhe fshehin gjurmët. Vet fakti që ata kanë arritë të djegin makinën. Po. Jo, ky është një veprim që e bëjnë të gjithë tani zotë Gjani, ëh. Po pikrisht nuk din një vepër penale në Shqipëri që shkon me tentativë vrasje ose vrasje, absolutisht, që mos përfundojnë me djegje makine. Po të fshehë gjurmë, dhe shumë e vështirë ta zbulosh një ngjarje të tillë. Është më kollaj ta parandalosh, se sa ta zbulosh në rastin konkret, ata i kanë marrë të gjitha masat për të zhdukur gjurmën. Tani, pra, të lutem, zotë Gjana, me qëse ju e preket pak aspektin politik, dhe unë nuk doja ta bëja pyetje me qëse ju jeni dhe politikan. Problemi është që grupet të tjela, ose familjet të tjela, ose fiset të tjela, le themi, shpesh herë punojnë me politikën, dhe ka rezultuar që fisin fjalë ka qenë pothuajse me të gjitha forcat politike. Njërë me mbështetëse njëra, njërë mbështetëse tjetërës, njërë pra, kur këto familje, këto grupe janë kaq të lidhura me politikën, sa e lehtë është ose sa e vështirë është për drejtësinë të veprojë? Unë do të, po sigurisht është e vështirë. Është e vështirë kur shohin kryeministin që del me Ardian Çapin në fotografi, është shumë e vështirë të shkojë. Ne u themi policëve, gjyqtarëve, prokurorëve, mos po pan me fotografi me një person me precedent penal, do ikim nga puna. Dorasa në anën tjetër,
për hirë së vërtetës, që është për të ardhur keq, kohët e funit janë përdorur persona me precedent penal për të vjedhur zgjedhjet, për të manipuluar. Dhe në fund funit, përsëri unë shkoj deri atje duke folur edhe si specialist, sepse unë kam punuar një jetë në policinë e shtetit, dhe më vjen keq kur e shoh policinë sot, që mund të them 20 vite përpara mund të ketë qenë policia në këtë gjendje, ku të ketë frikë policia të shkojë të investigojë, të kërkojë një informacion për një person kërkim, or kush është ky, ose të jap një ngjarje me emër me mbiemër. Kjo ka pas ndodhur pas 97-s, pra kishin frikë edhe media, edhe polici për të investiguar. Jo, dhe të ndodhë në rastin konkret, zonë, e tha kolegu. Nuk flas për po flas për disa konkret që edhe vetë personi nuk pranon bashkëpunim me policinë. Po dakord. Si do veprohen? Ora, nuk ka rëndësi, mos bashkëpunoj ai. Po gjete prova s'ka rëndësi bashkëpunon apo nuk bashkëpunon. Por ai nuk bashkëpunon, thashë edhe këtë se këta kanë mbështetje politike, janë të fuqizuar nga ana ekonomike në atë mënyrë që nuk mund të krahasohet me buxhetin e policisë së shtetit. Janë konfliktet e drogës sot, me qenë se radhë fjale për drogë, e di se mund kemi një kultivim masiv, po thuj se si në 2015, 16, 17, drogën sot dhe kemi në Shqipëri, por që është pak më e kamufluar, dhe do të shikone qëfar do të bëhet lidhe me kultivim. Por këtë unë e kam paralajmëruar edhe për para, sepse shumë kanë folur jo, po le të kultivohet, sepse futet para në ekonomi, o zotëri, sjell konflikte, sjell vrasje, sjell. Dhe këta grupe kriminale që i përdor politika për të vjedhur zgjedhjet, këta pastaj do të kryjnë vepra të tilla, janë të pafuqishëm. Ne kemi rastin e Dibrës, ne kemi rastin e Durrësit. Unë kam dëgjuar në përgjime që u bë, kur thoshte personi me precedent penal, do ta thrasa të drejtorin unë, edhe të them që të votojnë gjithë punojësit. Pra, imagino, krimineli fute, merë të punojësin drejtorin e një drejtorin e shtetet ola, dhe do i thoshte... E lëm një tjetë, zotin të gjatë. Po, të vidur me grupë, po flasë për një kriminel që merë të në telefon dhe thoshte, do flasu me drejtorin dhe do i bëj që filanë dhe filanë si ndoshta nuk votojnë për ne. Ti bëjt votojnë. Po të gjitha këto e kanë gjithë embrionin edhe gjithë keqen tek manipulimi i votës. Që ose qytetarët votojnë në mënyrë të ndershme, të lirë, dhe politikanët nuk lidhën me krimin, nuk do të kishim këtë lloj kriminaliteti. E di se pas pandemisë, hapjes pandemisë dhe deri më sot, janë vrarë me armë zjarre më shumë se sa kanë vdekur për shkak të, po themi, të kësaj pandemisë në Shqipëri. Vetëm në 4-5 ditë kanë qenë mbi 7 të vrarë. Ne kemi 2 të vrarë në Laç me komando të veshur ushtarak. Kemi 2 të vrarë në Fushkruj, kemi 2 të vrarë në Durrës, kemi të vrasje në Vlorë, në Shkodër, çfarë bëhet? Kemi gjoba, kemi... Pra, këto ngjarje e di çfarë paniku sjellin tek qytetarët. Po qytetarët janë kret pa sigurt. Kush i mbron qytetarët sot? Kush i mbron gazetarët sot? Kujdo që ti mushet mena në Shqipëri, një krimineli, cili do dhe më i keq i mund të bëj të keqen derë të shtëpisë? Pse? Sepse shteti ka rënë, nuk funksionon. Nuk funksionon, më beso. Dhe unë nuk flasë si politika, flasë si qytetarë që du t'i rrisë kalamajt e mi këtu. Është e të mërshme të kemi këtë situatë. E di, shko sonde në Elbasan e shifë e di. Kush del masorës të jetë për jashtë? Ajo është vrarë në orë 9 gjezit. Shko shifë në Vlorë, shko në përrethe, shiko që farë botë. Edhe në Tiranë. Orë zëdëri, këtu, këtë shtetë, pa dashtë të exageroj, pa dashtë të bëj politikë, po them që ky shtetë me të vërtetë ka rënë përse i përket sigurisë. Oke, mirë, shkojmë në një hapësirë publicitare, rikthehemi sërish për të folur përsëri për ngjarjen e Elbasanit, pas pak. Jemi rikthyer sërish në transmetim të Drejt për të folur për ngjarjen e Elbasanit. Jo rallëherë kemi cilësuar Elbasanin si një zonë të nxehtë, duke mbetur te kjo ngjarje. Elton, çfarë ka bërë deri tani, ose policia ose prokuroria? Çfarë veprimesh janë bërë? Ka ndonjë person të dyshuar, ndonjë të shoqëruar apo jo? Të shoqëruar ka, po asnjë të arrestuar. Janë gati 30 persona që janë shoqëruar, janë marrë në pyetje, janë verifikuar se ku kanë qenë pikërisht. Të shoqëruarit i përkasin dhe familjeve rivale ose grupeve rivale? Të paktën disa kontingjent po jo, pa. jo që të gjithë. Pa. Por janë marrë disa persona që janë verifikuar kryesisht me vendodhjen e tyre pikërisht në orarin kur ka ndodhur ngjarja. Janë verifikuar, kanë dhënë alibitë e tyre, kanë dorëzuar dhe numrat e telefonit për të verifikuar nëse kanë pasur të thirja apo mesaje të ndryshme që policia beson se mund të gjej prova.
Dhe më pas janë larguar, por që nuk ka asa një person që është arrestuar apo tjetë shënjestruar si autor. Por kam përshtypjen se nga mënyra se si është kryer dhe nga dinamika që ka rjedhu si para, por edhe pas si ka ndodhur ngjarja, nuk besoj se autorët jenë nga Elbasani. Unë më shumë jam i prirur të dyshoj që autorët mund t'jenë organizator nga Elbasani, se sa nga t'jenë njerëzit që kanë marrë pjesë aktive në këtë sulm me harë. Pra që duhet të them që në kemi të bëjmë me njerëz që janë paguar, to? Kemi të bëjmë me njerëz që kanë studiuar për një kohë të gjatë, për gati 2 apo 3 jave të gjithë pozicionin se si do, apo terenin, se si nga duhet të hyjnë dhe nga duhet të dalin. To? Dhe pikërisht kanë zgjedhur momentin e mëngjesit kur gjithë zona ka qenë në gjumë, ku syri kureshtarëve nuk është i tepër, si thua, ka më pak njerëz në rrugë. Por sigurisht që edhe policia në orët e para të mëngjesit bën gjithmonë të ndryshimin e turneve, nga turni i tretë, pra turni i natës me turnin e parë dhe do të thuajse që të gjithë policët janë si thua në thonjza të shkrepur nga ana e shërbimit të tyre. Ardian Çapi në lëvizje ti ka qenë pra lëvizje lirshëm apo kishte kufizimin në lëvizje? Padyshim që është një person që është i ka shtuar atentate të tretë dhe nuk mund të lëvizte lirshëm ai sepse nuk ja lejon të njërë vetes. Po. Imagjino ta lejonin të tjerë. Sigurisht që lëviz me njerëz që e shoqërojnë. Atje edhe në spitalin në Ushtarak nuk është vetëm policia atje, që e thonë që e ka marrë shteti në mbrojtje. Atje më shumë e ruajnë njerëzit e tij se sa janë kanë rujtu shteti. Shteti ka vërë në fasadën e ti që janë tre policë me automatikë dhe Thompsona, e thua që për e bën gjithë shërbimi i shteti. Shteti shkoj për ti ruajtur apo për ti garantuar një lloj sigurie në vitin 2016 dhe pati juve se çfarë ndodhi, i vunë përpara me kalashnikove, me pistoleta dy oficerët e grupit të operacioneve speciale. Apo jo, prandaj që ashtu siç vran në shtëpi në mbrojtje policisë ato Beqirin me atë tjetër, pra që ata kanë arritur në një fazë që prej 5 vitesh vetëm po përballojnë dhe përballojnë situata sulmesh me armë, por që në kushtet kur këto ngjarje të rënda nuk janë zbardhur, atje vetëm një rast të zbardhur dhe ka marrë një dënim, në kushtet kur pjesa më e madhe këtyre atentateve nuk janë zbardhur, atëherë ky grup apo kjo familje ka humbur besimin te policia dhe te prokuroria dhe gjithmonë ka dashur që të zgjidhë gjërat privatisht, duke kryer dhe vet apo duke organizuar për të vetë mbrojtur, po duke marrë dhe masa dhe për të kundërshtuar muar siç ndodhi që tek momenti i policëve. Pasi që të gjithë janë me armë, sepse shumë shpejt e patë se çfarë ndodhi në 2016 kur sapo u goditën që të gjithë ishin me armë dhe sapo shkuan policët për të mbajtur në vëzhgim dhe për të krijuar një lloj perimetri sigurie në këtë zonën e Elbasanit ku këta jetojnë, me njëherë janë përballur me breshërit e automatikut dhe pistoletave që ata kishin me vete. Pra, s'ka pasur asnjë kontroll për armën në këtë zonë, pavarësisht se që të gjithë ishin me armë, pra atje ka momente që dhe policia nuk hyn dot, dhe jo më të hyn personat të thjeshtë, apo që ata i konsiderojnë si të dyshim për të goditur. Pra, ne them që personat e kanë menduar shumë gjatë këtë atentat, nuk është tani për tani. Gjatë atentatit thjesht e qartë. Është menduar duke fillu që të arma, që të makina, që të targat, to janë gjera aksesor që ata i sigurojnë shumë shpet. Absolutisht. Por aksesori më mirënsishme atë është nga do të qëllohet dhe si do ikim, që të mos lemë dhe prova. Pasaj për djegur makinën është një moment që ata e kanë të zgjuar. Deri tani nuk ka asnjë lloj indicie për tre autorët. Të vetme indicie që dyshohet që të kenë ikur në drejtim të Peqinit apo të Tiranës është momenti kur një kamerë i ka kapur kur ka dalë nga makina dhe më pas janë larguar, kanë hyrë në një automjet tjetër Volkswagen. Po. Dhe më tej i paktën komunikimet që kanë pasur rezultojnë që të tre autorët janë fiksuar nga një kamerë, por kanë qenë me kapuç edhe me pistoleta në duar. Pra nuk kanë qenë vetëm me një sniper, ata kanë qenë edhe me armë të tjera. Sniperin ata e kanë lënë në makina e djegur. Për të bërë një rezistencë tjetër që nëse do të kishte një raprezalje apo një kundërsulm nga antarët e Fisit Çapja pas goditjes me sniper, sigurisht që edhe ata nuk do rrinin duar kryq, por do të vazhdonte betejë me pistoleta dhe me armë të tjera që ata kishin. Pra nuk kishte thjesht do goditesh njëherë me sniper dhe do hike. Pra sulmi ishte sulm, por edhe nga krau tjetër vetë mbrojtje nëse do të kishte
kundër usul me armë nga, nga familia Çapja. Okej, okay. Zotin Dëgjani? Shko, së dyshja, ajo është e mirë organizuar dhe mirë menduar dhe nuk, është, nuk ardhë për një ditë. Veprimet e këti grupi kriminal mund të kenë ditë, mund të kenë ndoshta edhe javë, cilët janë kujdesur për të monitoruar dhe për të majnë vëzhgim gjithçka, me qëllim që ato të kenë të dalë me sukses. Dhe natyrisht që ato kanë qenë tarmatosur, por du të them që policia në Elbasan, po edhe në gjithë Shqipërinë është e goditur. Nuk është policia e pamvarur dhe në gjendje që të godas krimin në Elbasan. Sepse rasti që përmend edhe ti në para disa vitesh, kur forcat tona operacionale ishin në vëzhgim të këtij fisit Çapaj, në një moment caktuar forcat operacionale mbetën nën vëzhgim natyrë. Pra, ata po i shikonin dhe po i mbanin në kontrol, në një moment i sulmuan. Çfarë ndodhi me atë ngjarje? U arrestu në njëri sa kohë burg? Unë nuk besoj se kanë shumë duhet të kenë dalur. Edhe në qoftë se është arrestuar. Vetëm një person është arrestuar. Një person, po dhe ai quhet Bledar Moça, është dënuar me 2 vite e burg për vrasjen e rrethana dhe duhet të ketë dalë. Por përveç policisë, edhe prokuroria dhe gjykata janë në presionin e krimit dhe në presionin e politikës, sepse nëse këta njerëz nuk do t'i mbështesë politika dhe nëse këta njerëz nuk do të mbështeten edhe nga brenda policisë, të cilët sigurisht që edhe këta që kanë shkuar, po ju garantojon që në moment që policia ka qenë në një mbledhje, ata kanë pasur informacionin që do të ketë dhe mbledhje atë ditë. Pra i kanë qoftë një grup, qoftë tjetri, kanë lidhjet e tyre brenda policisë shtetit. Por thash policia nuk është e zoja mot i godas të grupe kriminale, për shkak sepse ka marrë goditje të një pasnjëshme nga politika dhe në të njëjtën kohë edhe një moment që ai që më shqetëson është policia. Policia është një organizatë që pjesa më e madhe vjen nga politika. Edhe në kohën e Berishës, edhe në kohën e Nanës. Ky është problemi, se politika ka ndryshuar në gjitha qeveritë. Kishte disa aspekte që policia të ashtu, policinë tani nuk ka qenë kaq e ndikuar nga krimi organizuar. Pavarësisht se vrasje ka pasur dhe në atë periudhë. Po, nuk ka numëruar vrasjet. Ka shiko ka duke përkeqësuar. Ne kemi dalë nga 97-ta, cilët me të vërtetë gjithë populli ishte armatosur dhe arritëm në një periudhë të caktuar që krimi të binte. Ne kemi un kam qenë drejtori policisë vet deri në 2005. Pra kemi godit krimin dhe nuk është se ne kemi patur po tush një presion për kriminalin nga politika. Natyrisht që edhe në atë kohë 2005, po them kur kam qenë un ka patur edhe ndoshta edhe një presion, por siç është tani të futen në parlament kriminal nuk ka ndodhur ndonjëherë. E kupton se çfarë bëhet sot, që krimi të shkoj dhe të drejtojnë qeveri, që të marrë në telefon e të dalë me kryeministin që të vjedh të blej votat, nuk ka ndodhur. Pra, kemi një përkeqësim. Se unë nuk po them se sigurisht nuk po them që jemi mirë. Kemi një përkeqësim. Por ajo që desha të them unë për rastin konkret është unë i di se si punon policia, por sot policia ka të gjitha mundësit, sepse teknologjia ka ecur shumë përpara, shkenca, mjetet, teknik-operative, dhe të marrësh kur ndodhin ngjarje dhe të shoqërosh se të dëgjosh aty që janë shoqëruar 30 persona. 30 persona. Ti shoqërosh atje po. Kjo ka qenë taktikë vjetër zonë. Po, është edhe një herë. Po, patjetër. E thash edhe unë, ka qenë taktik, por nuk është mirë se sot ne përpara nuk kena pas këtë teknologji që e ka sot policia. Nuk kemi patur mundësi ne me lokalizuar një person nëpërmjet telefonit, duhet me marr 100 leje. Sot i ka të gjitha mundësitë, ka ecur përpara shkenca. Por të marrësh të shoqërosh 30 persona, nuk jam kundër shoqërimit, ora. Po. Po të shoqërosh 30 persona, e di se nuk është efikase sipas jush? E di çdo thotë tek ai që është ekzekutuar, që është plagosur. Pra këto 30 persona, sepse ai ka njerëz policisë, do i marr vesh kush janë shoqëruar. Ky do mendoj se nga këto 30 persona, nëse nuk janë autorët, kanë lidhje me autorët. Pra ne krijojmë një konflikt. Hapim një konflikt tjetër. Kjo është interesante. Po marrim nga ana sociale njerëzore. Në aspektin e një çfarë ndodh? Po. Mund të ketë nga ato 30 persona që janë shoqëruar kot që s'kan lidhje fare. Më kupton? Dhe ne tani i zbulojmë këta njerëz përballë krimit dhe nesër mund të jenë të rrezikuar përballë krimit. Kur ti e ke mundsinë që nëpërmjet shkencës, teknologjisë, kamerave, nëse kemi pas një kamerë për të bërë një filmim të një personi, nuk gjithë drejtoria policisë nuk ka pasi kamerë. Sot i ke kamerat në rrugë.
në për objekte. Pra si, policia ka mundësi më të madhe. Nuk janë kamerat edhe gjithçka nga kamerat varet krimit. Nuk e them, nuk e them. Disa miste se ndërtohet në një dosje. Shiko, ka jetë përpara teknologjia. Ne kemi mundësira shumë të mëdha. Të logjik që thua ti, Aslan, ka shumë oficerë të thotë sot që thonë ndodhi një ngjarje s'ka kamera. E se zbardhëm do të nere, edhe mbyllet. Nuk të flasësht, unë pula... Edhe mbyllet, ke shumë gjarë dhe në Tiran, që s'ka kamera po të argumenton e oficeri, e prokurori, s'ka kamera se zbardhëm. Unë kisha në kuptim tjetër. Nërko që ti ke shumë arsujet tjera, më përpara si zbardhëm, edhe pa kamera. Plot, ti kemi zbardhëm, nuk flasë vetëm për kamera. Unë po flasë parimisht, pra qëfar ndodhë son që ose ti merë njerës dhe të pafajshim shoqërën, ti i ke zbuluar për balë krimin dhe nese këta mund të janë rrezikuar si persona. Pra duhet jetë e kujdesshme dhe policia, sepse tash ka shumë mundësi në mënyra të tjera, po jo vetëm me atë zhargonin e përshëm siç kemi bërë gjithmonë në atë kohë dhe i merë hajtë shoqëri njerëz dhe puno brenda në polici, liroj prapë tjetë, sot e ka mundësi në policia. Pra ne desha të them që duhet jetë shumë më të kujdesshëm sot për mënyrën e të hetuar dhe të vepruar. Por është ajo që nuk e lënë policinë me punu, më shkurt më bet, po të doj policia, unë jam i bindur që e di edhe kush i ka kryer këto policia nga ana operative. Po. Kanë informacion, kanë informacion sa dush, po. Por është kanë frikë, nuk flasin, kanë frikë sepse nesër do përballen vetë polici, sepse e mbron politikanë. Unë e lidh jo për të bërë politikë këtu. Nuk vi për të bërë politikë. Por nga eksperienca ime që kam edhe si drejtues i policisë së shtetit, nga eksperienca ime që kam edhe në politikë, nga edhe ju që keni eksperiencë si media që keni parë, por dorë krimin në zgjedhje, je i marrë në fund si shtet, se krimit ka marrë për para, do të drejtoj nesër. Oke, Elton, të kjo... Për pasë të njësë një analizë në të bëjmë për tja slanën, që kur ka qenë drejtor, a ka pas do një ndërhyrje nga segmentet politikës, që deputet, derit e ministri, mos ma nga cmo këtë këtu, mos ma nga cmo ata ty. Mosu merë me këtë person. Se ti ke qenë në qarkë që të vështira edhe nga nga kriminale, por edhe me ndikim politik. Po, unë kam qenë drejtori policisë. Dhe realisht, se duhet një përgjigje realisht. Atër ka qenë dhe Lazaradi Famshë, se keni qenë Gjirokazër dhe Shkodër. Po, unë do të them të drejtë. Në 2001-2005, unë kam qenë drejtori policisë në Gjirokazër, në Fier, në Shkodër. Ka patur raste. Tre qarqe shumë të problematike. Ka patur raste, në një rast, në qarkun e Fierit, duke qenë që isha një drejtues, po them, i... Drejt për drejt. Drejt për drejt, dhe kur më thot një e prorimi që, ore, nuk i njef ata që kanë lidhë me filanin, dhe nga reagimi ima e kuptoj që unë nuk e mendoja që krimi mund të kishtë arritë, të kishtë lidhë në politikë. Politikë në shtetë. Dhe... Nga reagimi ima i tha, oke, se do shkojmë të bëjmë kontrol. Ashtu si që ka pas një rast në Shkodër, për një person në kërkim, i cili ishte, thëmë të drejten, atë ditu përplas me ne dhe nga plagosi dhe një punojës policie, një person që kishtë bu një vrasje, erdi fatos nana në atë kohë atje, dhe i thot deputeti që ky drejtori policisë përna kap njërzit tanë. Dhe Fatosi është ngatruar me deputetin e vetë, si thëpësërë një, tha njërëzit tanë që nga në kriminela, pra kemi raste të ndërhyrjes, po kemi edhe raste, kur thash vetë, kriminisi, tha pse njërëzit tonë që nga në kriminela, qa ka bërë e tha që shkoj për ta kap drejtori, ka bu një vrasë, kështë bu një vrasë, realisht. Thash, nga përplasë e më armë, na plagosi një pjestarë të forësave tonët, të forësa speciale, biles, pra ka patur rase, në këtë periud 2001-2005, por mos harro sepse ishim pas në 97, por nuk kanë qenë raste të theksuar, kurse tani, shko, u bo skandalu, mu Shqipëria me drogë, drejtorët e policisë dolën të implikuar, shkonin numëronin rëndë, bimë narkotike. Dakor, nuk po flasëm për të periudën nga 2013 në vijim. Po, është të mërë, sepse jemi pas 20 vitesh. Elton, me që jemi drejtë fundit, një pyetje që për forcat speciale. Elbasani është aktualisht në kontrol të forcat speciale? Ka një forcë të shtuar të policisë, kryesisht në kryqëzime dhe në pika dominante të qytetit, por nuk është më shumë për që shi fasadet, dhe ashtë nuk kanë ndërmend të krye asë sulm, asë këndër të sulm, sepse autorët nuk janë aq naivë sa të kryejnë një sulm tjetër në kushtet kur... Po vetë familja Çave, i ka rritur masat e shikimis, apo nuk kemi? Apo çdo
situatë tjetër është e kontroluar nga policia tashmë. Unë ta thash që në fillim që është goditur pikërisht në momentet e para të ditës kur policia s'e ka pasur mendjen fare, kryesisht kupola aty në Elbasan. Është momenti kur ndrohen turnet, turni i tretë e le shërbimin e merr turni i parë që vim efektiv dhe policisë në mëngjes. Dhe nga ana tjetër edhe vetë familja Çapja në mëngjes, por edhe syri kureshtar ka qenë shumë i pakët në këtë zonë dhe gjithmonë është goditur në befasi dhe në mënyrë blitz. Pasi të gjithë strukturat janë kapur në befasi, kanë qenë mjekët që kanë njoftu policinë, se policia ishte akoma dhe mbledhja anti-cannabis, po kuptonë që duhet them, pra njoftimi policia nuk e ka marrë fare as nga oficerët e vetë për ngjarjen, qoftë edhe nga vetë i dëmtuari, e ka marrë direkt nga mjekët që ka ardhur, sepse mjekët e kanë të detyruar me ligj që të raportojnë çdo ngjarje kriminale që i shkon në... Pra, fillimisht ka qenë në spitalin Elbasan, dhe më pas pasaj është vënë gjendja e alarmit, ku janë marrë që gjitha masat, dhe më pas, kur kanë parë tymin në fushë mbreta, atëherë kanë kuptuar se të dyja ngjarjet lidhen me njëra tjetrën. Nga djegja e makinës nuk ka rezultuar asnjë provë? As edhe një provë. Si në rastin e Moskavoje, atentatit ndaj prokurorit? Është, po ta atentatit ndaj Arjan Dorjes, atje kishte fat, sepse hetimi, duhet ta themi dhe të shus, sepse... Hetimi a një është çështje fati? Është pa dyshim që është çështje fati. Pavarësisht se ty i bën një atentat, apo një ngjarje, apo një dosje, i bën gjithë ju zmetin, dhe gjithë i ushtron gjithë verifikimet e mundshme. Në fund nuk del gjë, sepse duhet edhe një çik fat që dhe autorët kanë gabuar dhe që këtë detaj duhet ta kapësh. Por nuk e kap. Nuk ka vepër penale detaj për snajper. Në rastin e Arjan Dorjes atyre nuk ju hap bagazhin makinës që të dishni makinën, sepse nuk ka vepër penale që nuk sepse ndryshe është e pamundur po s'la gjurmë. Absolutisht. Sigurisht, pra. Por bie dakord me mua që atentati të këtij lloji kalibri është shumë gati 90%, shumë e vështirë. 95% i vështirë për të zbardhur. Është shumë e lehtë për ta parandaluar kur ti di këto konflikte, kur i ke këta persona. Po tash vetëm po ti lesh çdo familje në Elbasan që ka konflikte, një fugon policie të derë. Ka nevojë me lafë policie. Policia punon me bashkëpunëtor, policia nuk mund ta kontrollojë territorin fizikisht. Por policia kush bashkëpunon më Aslan sepse ti s'bën specialisti zonës e kanë ekzistent. Ka humbur besimi i policisë. Duke filluar nga shefat e deri tek efektivët e tjerë të policisë më të thjeshtë. Kjo është problemi më i madh sepse ka humbur besimi. Mirë, ne besoj e kemi ndjekur, e kemi pasqyruar me zonën Dogjani, besoj ta kemi një ditë tjetër do flasim për kanabizimin sepse e kemi në plan për ta bërë si emision dhe do kemi kënaqësinë të juftojmë sërish sepse ka një shqetësim të cilën një gjë është e sigurt që edhe reportet vetë të dhjem të tan të shkafët nga Vermosi deri në Saran vazhdojnë dietë akoma në aktivitet të ushqejnë besimin e tyre dhe të mbjellin sepse gjithçka pasi ti thon ta baristja që ata i bëjnë zmetin do legalizohet apo nën kujdes do legalizohet nën kujdesin e qeverisë vet sot ata nuk i dhon drogë, i dhon baristë. Ka zhvilluar një mbledhje në raport me këtë situatë, kështu që besoj në ditën e vijim do kemi mundësi ta trajtojmë edhe këtë temë. Falenderoj zotin Dogjani si dhe kolegun Qyno që ishte me ne në këtë mbrëmje. Ne kemi ardhur në fund, natën e mirë dhe mirupafshim.